të dashur kolegë betar e bletarë, mi mrama gjithë dhe, ju falenderoj që i numër pas ma përsëri sante jemi zbashur, në këndësim online për bletari. Vërtit ju jeni ata që po jep një kuptim dhe po jashtoni vlerën këtyre mësimeve. Si që kemi njoftu, tek mësimi për bletari sante, kena bletarin shumë të njohën nga Athina e Gresisë, po më prej ardhe nga Vlora jone e bukur. Zotri Sokrat, t'jam shumë falenderues që ke pranu t'jesh përsëri për herën e dytë ligjërues tek mësimet tona online për bletari. Fjala për ju, zotri Sokrat. Mi mbërma gjithve, falenderit në imë për ftesën. Edhe njerë këtu së bashku, të japim ato qëfar kemi mësuar nga përvoja jonë disa vjeqare. Jemi sa më të qartë të kuptushëm nga njerëzit. Bletarë të thjeshtë jemi, nuk jemi as profesora, as ligjërues profesionist, jemi thjeshtë bletarë të cilët ndër vite kemi krijuar përvoja të ndryshme dhe përpiqemi të ndajmë njerëz. Të flasim për bletën. Të them dy fjalë për bletën që dua ai shumë jo unë, po besoj se gjithë pranishmit nuk e kanë vetëm si zanat, po kanë dhe dashuri shumë të madhe ndaj saj. Është një qenie e cila nuk ka ushqyer vetëm njerëzimin, po ka ushqyer për miliona vjet shumë krijesa, shumë gjallësa, dhe besoj është një nga qenjet kuriosore të gjendjes që jemi sot, do me thënë, kemi këtë faun dhe flor kaj të pasur, do me thënë, në ruzullin toksor dhe na jep mundësi, do me thënë, që tjetojmë dhe në këtë ruzull. Tema e sot me është si t'i vim barë një bletishtet madhe, mase këtu nuk i drejtojmë do të gjithë bletarëve, se bletarë profesionistë normalisht e din rrugën, me gjitha të mase ndimojnë, me thëmë dhe nga diçka nga ligjërata e sotme. Shumë praktika nuk aplikojnë do të në patkesisht në shumë zona të Shqipërisë, në base të Kosovës, në base të Malit të Zi, për arsye se janë shumë të kufizuara shtektimet e bletëve, vështirësit janë shumë të mëdha në drejtim të gjendjes së vendeve ku vendodhjeve të bletëve, parqeve të bletëve, që mund të jenë ideale, por për shkaqe të ndryshme shtektarët ngurojnë që ti gjejnë dhe ti shtektojnë bletët. Kështu që për shumë njerëz këto praktika mund mos të vlejnë, për disa të tjerë edhe mund të vlejnë. E themi gjithë që sezoni i arshëm i bletëve fillon në vjeshtë, për mua disa pika të vitit të arshëm fillojnë që nga pranvera e hershme, edhe jo vetëm nga vjeshta, do të sqaroj pak më vonë se ku e kam fjalën. Dhe doja edhe unë të filloja pak nga vjeshta. Përgatitja, do me thëmë që është një nga fazat më kryesore, do me thëmë të për të patur një park bletësh të sukses në vitin e arshëm. Fillojmë në zonat të ndryshme, fillojmë përgatitjen e bletës për dimër me rezervat ushqimore, e cila duhet bërë shumë më herët se sa të vim në vjeshtë, sidomos në zonat që nuk kemi kullota të vjeshtës, po mbarojnë kullotat në fund korikut, në fund gushit. Me një herë me mbarimin e kullotave kryesore, akoma sa kemi polet dhe akoma sa kemi bletë të cilat mund t'i shfrytëzojmë për të krijuar depozita ushqimore, duhet t'i shfrytëzojmë sa më shumë ato bletë. Në qoftë se vjen nektar nga jashtë, duhet bletët t'i përmbledhim, do me thënë sasia e mjaltit t'jetë sa më e përqindruar, mjaltit filloj të vulloset nga bletët, të kemi pashat më dhanë në bletë, dhe në qëfë se shikojmë që bleta blokohet nga mjalti i cili mund të vinë atë periudhë ose nga ushqimi që ne i bëjmë, në më pak se tre korniza mund të shtojmë dhe një korniz më tepër, një nga një kornizat, dhe bletët që fillojnë dhe qelin nga shtatori e tutje, do me thonë të përdorim sa më pak për të krijuar rezerva ushqimore, që të lodhen sa më pak, të krijojmë një pjellje
sa më të reduktuar, nuk kemi nevojë për pjellje shumë të mëdha në periudhën e vjeshtës, për arsye se gjithë ajo pjellje që do dalë duhet ushqehet shumë me ushqim proteinor, të cilin nëse nuk e ka, nëse nuk e ka që të krijojë ato stresa dhjamore që duhen për të nxjerrë dimrin, është sikur nuk e kemi fare këtë bletë. Dhe shikojmë bletë të cilat në fund të torit mund i kemi patur me 5 dhe me 6 dhe me 7 pjellje, po kur dorën nuk ishin çfarë të hanin në ushqim proteinik, edhe vjen fundi janar dhe ato bletë nuk i disojnë më shduke në fare. Kur mbarojmë me rezervat ushqimore të vjeshtës, fillojmë dhe përmbledhim bletë. Një nga taktikat e mia, do më thëmë për dimëruar sa më mirë bleda, është ngushtimi sa më shumë i bledës. Edhe në qofë se aty kemi kornizat të cilat kanë mjalt dhe kanë depozita mjalti, mund t'i vëmë në depo, dhe në kontrolet e parë që i bëjmë në bledë, mund të shtojmë në një kornizë me mjalt. Po bleta duhet të hyjë për dimërim e përmbledhur aq, sa kur e hapim, duke hapur me 5 gradë Celsius, me 7 gradë Celsius, të shikojmë se kush është përmbledhur bleta, dhe kur bëjmë ngushtimin e bletës në temperaturë 15 gradë ose 18 gradë që punojmë me bletën në mes të dregës, bletën ta përmbledhim në fund të tetorit, nëse si kemi në kullota akoma, si di kullota e marrës ose kullota e shopës, në aq mi sa pam në 7 gradë Celsius. Tani ku janë të mirat e kësaj përmbledhje? E para e kësaj përmbledhje është se bletët konsumojnë shumë pak. Konsumojnë shumë pak në periudhën që kanë ndërprerë pjelljen, duke konsumuar shumë pak mbetjet në zorën e bletës janë shumë të vogla. Fluturimet pastruse, sidomos në zonat malore që dimri vjen relativisht shpejt, nuk është e nevojshme. Kemi një sporet e nozematozës rruhen në nivele shumë të ulta, dhe nga moment që kemi krijuar rezervat e boshme ushqimore, të paktën që nga dhjetori deri në fund të janarit, bleta nuk do ushqyer me asnjë lloj mënyre, as me sherbet, as me pogaçe dhe as me asgjë. Bleta në dimër normalisht pa pjellje nuk konsumon. Nuk konsumon për arsye se ruan një temperaturë e cila është nga 13 bion nga 13-14 deri në 18 gradë. Nuk ka nevojë të ruaj temperaturë 35 gradë, 34 gradë kur kemi pjellje, kështu që konsumi normalisht masiv i bletëve fillon kur fillon pjellja. Aty me mundësinë e parë të kontrolleve, shikojmë rezervat ushqimore, nëse ka nevojë mund të shtojmë korniza që kemi ruajtur nga vjeshta në depo për të patur ushqim sa më të asimilueshëm për bletët, sa më të asimilueshëm sepse bleta mund të fillojë pjelljen edhe pa që nevoja të dalë jashtë për të mbledhur por lëndë nektar, po e bën atë vetëm me rezervat ushqimore që ka dhe me dhjamin që ka depozituar në trupin e saj nga vjeshta e hershme. Përmbledhja e bletës në sa më pak korniza imiton pak natyrën. Domethënë bleta në natyrë kur rroiste përpiqej gjithmonë gjente zgavra të vogla. Zgavra pemër, zgavra guri, dhe këtë e bënde për këto arsye që tha më lartë. Rregullon shumë mirë temperaturën, rregullon shumë mirë lagështinë. Një bletë përmbledhur nuk ka lagështi. Domethënë nëse bletën e përmbledhim në mes të një koshereje, duke izoluar majtas djathas dhe ta mbuloj gjithë hapësirat e kosheres, jashtë atyre hapësirave, të zgjikush i përmbledhur zgjoj, mund të kemi lagështirë sa të duam, por nuk po intereson fare. Rëndësi ka se sa kemi aty brenda në fole dhe aty brenda s'kemi fare lagështirë. Dhe duke qenë bleta e ngrohtë, duke qenë pa lagështirë, duke patur rezerva ushqimore, streset të cilat kalon bleta në atë periudhë janë aq të pakta sa imuniteti i bletës është në maksimum dhe është në gjendje të luftojë shumë sëmundje si nozematoza, që është një sëmundje e asaj periudhe dhe i dëmton jashtë masë e bletës. Një bletë e cila skalon stres, sistemin imunitar e ka shumë të fortë.
e lëm periudhën e dimrit. Fillojmë kontrollet e parë pranverore, në kontrollin e parë, i cili në zonat, për zonat të ndryshme është dhe i ndryshme është në kohë të ndryshme. Po, doja të thoshja edhe diçka për vjeshtën, është shumë i rëndësishëm do me thënë pozicionimi i parkut, parkje të dy të pozicionojnë në djelë, të dy të pozicionojnë në djelë që me mundësin më të parë që të kemë bletët, bletët bëjmë fluturime pasurse dhe në temperatura shumë të ulta. Mjafton do me thënë për disa minuta i bje djeli në faqin e kosherës, bletëve u jepet mundësia të bëjmë fluturime pasurse dhe kjo e dim se sa do bishme është do me thënë për mbetjet të cilat ka bleta në zorë dhe sa e rëndësishme për në zematozë. Në parqet më dha normalisht bën grupimet bletë. Do me thënë, kur flasim për parqet më dha, një park normalisht nuk duhet të ketë më shumë se 120 deri në 150 bletë. Ku qëndron problemi? Problemi nuk qëndron tek nektari. Problemi qëndron tek poleni. Një zonë, sa do e pasur që tjetë, nuk mund të ushqej më shumë se kaj bletë. Do me thënë, kur flasim që bletës nuk duhet të mungoj ushqimi proteinik, do të thotë që bleta duhet të ketë aq një sasi e tillë bletësh, janë të matura, janë të provuara, do të thënë që nuk mund të ushqehen më tepër se 150 familje bletësh në një rreze rreth 3-4 kilometra katror. Pra, do të thënë poleni është problemi më i madh për parqet e mëdha. Prandaj njerëzit bletarë që mbajnë më tepër nga 150 poshtere duhet t'i klasifikojnë parqet në bazë të popullsisë si ka çdo bletë, domethënë bez seleksionimi në vjeshtë. Bletët e vogla i përmbledhim në tjetër vend, bletët e mëdha i përmbledhim në tjetër vend, kështu që parqet që mund të arrijnë 500 bletë mund të kenë tre parqe të ndryshme. Kjo do na ndihmojë shumë dhe në pranverën që vjen, për arsye se grupimi i bletëve na ndihmon shumë që në çdo park të dim se çfarë punë shkemi në çdo moment. Domethënë bletët të cilat kanë ardhur shumë të fuqishme nga vjeshta, do ke nevojë shumë më përpara se bletë të tjera për punë. Kështu që përqendrohemi fillimisht tek bletët që janë më të forta, bletët e mesme pak më vonë dhe të dim që sot do ngarkojmë makinën me materiale dhe të shkojmë tek parku numër 1 në të cilin e dim se ka këto nevoja. Tani kontrollet e parë, gjë e parë që shikojmë është nëse kemi sukses në dimërim, nëse bleta është i gjallë. Nga momenti që konstatojmë atë, shikojmë nëse bleta ka filluar pjellje. Shikojmë cilësinë e mëmës, shikojmë numrin e kornizave me pjellje. Mbasi këto janë konstatuar, mbajnë shënime, disa përtojnë të mbajnë shënime dhe përdorin buriçka si për bletë. Do me thëmë, bletën e kanë darë, e ndajmë në gjasht pjesë, edhe temi të kapaku majtas, për para majtas, kemi numrin e rrugëve të mizës. Në cepin tjetër kemi pjelljen, në cepin tjetër kemi cilësinë e mëmës. Do me thëmë, në çdo herë që mund të bëjmë një kontrol, mund të shtojmë ose të eqim gurishka dhe dim që kjo pozicion do të të këtë gjë, kjo pozicion do të të këtë gjë i gurishka si për kosheres. Do me thëmë, këto janë të ndimojnë për të bërë sa më shpejt, do me thëmë, për të kontroluar, sidomos në parqet e mëdha. Me surin e pranverës, sigurisht që bletët fillojnë edhe, sidomos kur fillon generata e re, duke dalë që generata e re, fillon dhe rigenerohet bleta, fluturimet bëjnë më të shpejta, ardhjet e polenit dhe të nektarit janë më të mira, ndrimi popullsis bëhet sa më herët që të bëhet, do me thënë aq më mirë është për arsye se jemi sigur që kemi nxjerr dimrin, dhe një moment bletët arrin me 10 rrugëmizë. Edhe këtu, derisa të arrin në 10 rrugëmizë, i kemi të përmbledhur atë në 5 korniza. Tani hapja e bletës, me të nësi e hapim bletën, si e zgjerojmë bletën.
Mirë është kemi të kornizat vojtëra sa më të mira, sa më cilësore, me sa më pak pili mashkullore, mundësisht pa pila fare nga bletët, mundësisht pa lëpira nga bletët, bas vjeljeve, të cilat i ruajmë ose në dhëma frigoriferike, ose me mënyrat të ndryshme që ka është do bletarë. Edhe herët, shumë herët, do me thënë, fillojmë dhe i hapim me terezi bletët, duke u ishtuar nga një kornizat, dhe kur bletët arrin me 5-6 pili, pasaj mund të shtojmë diçka më tepër. Kur bletët plotësohen me 10 korniza mis, edhe kapin rreth 7 edhe 8 pili, dhe shumë herët në pranverë aty hyn shumë dilema. Të shtohet kati, mos të shtohet kati. Kemi kornizat të thurura, nuk kemi kornizat të thurura. Ka bletar të vinë të cilët blejnë blet herë në pranverë dhe nuk kanë kornizat të thurura, kështu që janë detyruar të vendosin pitet dylle. Në base edhe në blet me 5 korniza mizë, në base edhe në blet me 10 korniza mizë edhe me pjeli. Tani, në këtë periudhë, si pas kushteve të jashme temperaturës, prurjeve të polenit cilësor, kemi dhe afrimin e periudës së rojitjes. Para se të arrim tek periudha e rojitjes, të flasim pak për shtimin e katit në një bled në qofse është i domozosh. Kur shikojmë që bleda ka rritur me 10 korniza edhe nxin, do me thënë nuk zbardh, nuk ka prurje, mirë është mos ta përshpejtojmë ngrirjen e katit. Ta lëmë bletën të ngjeshet. Këtu mëmat e reja të mira dhe cilësore nuk do na tradhtojnë kur. Do me thënë nuk do të mëtojnë kur të bëjnë qipuk në një periud që nuk ka prurje, po bleta esën pak me ndimën tonë dhe me pak ndim nga natyra. Kur shikojmë që kemi prurje dhe kemi zëpardje dhe bletët kanë të shëndosh, atëre mund të vijojnë edhe shtimet e kateve, të cilat ka shumë mënyra për të bërë. Një mënyrë e pata postuar dhe para të sakosh një grup letarësh, një metod që më përdorësh, metoda e kolonës, e cila në përgjësi i drejtojt atyre të cilve nuk kanë hoje të ndërtuara, do më thënë mund të jenë bletar të rinjë të cilët kanë bërë një bletë dhe fillojnë nga zero ndërtimi bazë materiale. E dim që kornizat e thurura janë kapital për bletarin dhe bletarët e vjedhër, do më thënë, kanë dhe rezerva shumë të mëdha të hojeve të thurura dhe është me të vërtet një kapital për bletarin, për arsye se në periudha erët në pranverë ndihmon shumë bledhën që të përshpejtoj zhvillimin e saj, ndërkohë që me fletë dylli, e dim që është shumë e vështirë për të ecur bleda sa më shpejt. Tani si bëhet metoda e kolonës? Metoda e kolonës përdoret kur akoma koha shumë e ftohtë dhe nuk mund vendosim një katë të tërë sipër bledhës. Marim gjysmën e bledhës dhe vendosim sipër gjysmës tjetër. Do me thënë, marim, po themi, kornizën 1, 2, 3, 4, 5, 6, edhe i kthejmë rolet e vendosim 100 mbi 10-ën, 200 mbi 9-ën, 300 mbi 8-ën, edhe aty ku përfundon, do me thënë, kemi tani zhvillimin e bledhës e kemi në vënd, ta kemi horizontalisht, e kemi pingull, do me thënë, e kemi lartë poshtë, edhe aty ku përfundon pjellja, i shtojmë një kornizë poshtë, një kornizë lartë. Mirë është aty ku kushtojmë fletët e dyllit, të kufizohet me një ose dras ndarse, ose një poliseroli cili mund të lyhet që mos të grihet nga bledhët një moment, mund të lyhet me bojra të ndryshme të cilat bledhët nuk i konsumojnë dot, nuk i përtypin dot, kështu që poliseroli që mund vendoset është një izolus jashtëmase shumë i mirë dhe nuk lejon largimin e temperaturës së zjojit nga krahët. Kështu që kemi ruajtjen e temperaturës dhe bleda kur të mundet do shkojë aty tek pitet të punojë. Kur nuk mundet do të rrihet prapë aty. Dërsa duke i shtuar një kat, është shumë e vështirë bleda të ngjitet të ndërtojë të turi. Dhe është dhe pak risk të ngrësh korniza me pjellje për të tërhequr bletën lart dhe të ndërtojnë fletë dy. Kjo ishte njëra metodë.
e, metoda tjetër, nga momenti që bletët ecin, është diafragma. Diafragmën nuk e kemi vetëm për depozituar mjaft lart, po ka shumë role. Shumë role. Do me tënë me diafragmën, kemi shmangit tiroidjes, e, kemi prodhim të nukleuseve, prodhim të mëmave, prodhim të qumshit, po unë do t'i kushtoj shumë rëndësi, do me tënë shmangit tiroidjes për diafragmën. E, si vendosim diafragmën në zona tona? Kur bleta ka arritur me 7 me 8 rrug pjellje, dhe duke do me thënë që bleta kërkon katë, edhe ka dhe prurje, qoftë më dhaj qoftë vogla, po diçka vjen, do me thënë bleta ka rezerva poshtë, mund të vendosim diafragmën dhe shtojmë një katë me hojët ndërtuara. Në qoftë se shikojmë, flasim gjithmonë këto kur jemi herët, shumë herët në tonë. Shtojmë një katë me kornizat thurë, edhe i vizitojmë bletën në basë 3-4 ditë dhe 5 ditë. Në qoftë se shikojmë që bleta ka ngritur mizë në 2-3 korniza, atër është koha e përshtatshme për të ngritur 2 pilje nga foleja e bletës, gjithmonë sa më e mbyllur, edhe duke i vendosur si për pjeljes që është poshtë. Bledhën e përmbledhim gjithmonë, pjelljen e përmbledhim gjithmonë nga njëri krah, dhe aty ku përfundon pjellja e foles së bledhës, i shtojmë dy korniza të thurura, gjithmonë të thurura. Jemi akoma shumë herët për vendosur pite të bëllit. Kjo, çfarë i bën bledhës, kjo metodë, më thëmë, jemi dhe duke i afruar periudës së rojtjes, i krijon, i jep mëmës hapësirë, do me thënë që të vazhdoj pjelljen, këtë zhvillim bleta, dhe një kosisht mos kemi dyndje në pole. Mos kemi dyndjen e cila i din pasojet e dyndjes. Vizitohet bleta për sërim bas 6 ditësh. Në qovë se kontrollojmë gjithmonë dy kornizat të cilat kemi shtuar aty ku mbaron të pjellja nga pole. Në qovë se shikojmë që ato dy korniza me dy korniza janë pjell nga bleta, atëherë i heqim përsëri në bazë 6 ditësh dy korniza me pjellje dhe janë ngrëm lartë. Dhe përsëri zbënsojmë gjithmonë duke përmbledhur pjellje nga njëra anë, i shtojmë dy korniza të tjera. Këtu kemi përfituar dy gjëra. E para, japim mundësi mëmës që të vazhdoj pjelljen normalisht, ndërkohë që në qoftë se kjo nuk bëhet, bleta mund të ketë arritur pjell 8 korniza miz e pjellje, po të ketë dhe fashku mjalti, po të ketë dhe prurje poleni dhe filloj të reduktohet pjellja, ndërsa me këtë mënyrë kemi dhe zhvillim dhe lehtësim të foles, kemi dhe njëkohësisht dhe shmangje të një farë mënyre të rojitjes, për arsye se gjitha jo pjellja dhe miz e cila ndjek pjellin në 4-në 2 nga bleta konsiderohet diçka e huaj, dhe me tëmë nuk konsiderohet pjesë e saj, dhe prandaj shohim që ato në ato korniza që ngrëm lart bleta tenton të ndjerë çikbuk se nuk vjen praninë e mëmës etj. Në qoftë se kemi prurje, do nuk kemi më nevojë të ngrëm më korniza në katën e dytë, bleta do filloj të gjithë i mjafto, është më se i mjaftueshëm 8 korniza që i kemi lënë poshtë që bleta të vazhdoj pjelljen më se normalisht, dhe çdo mjalt që do vi, bleta do ta ngrënë në katë të dytë, do ta ngrënë në katë të dytë mbi diafragmë, përse se duhet i hapja të ketë gjithkot ato 8 korniza poshtë, përveç 2 korniza viskaje që në përgjithësi kemi rezerva mjalti dhe poleni, gjithmonë, për t'i dhënë hapësira mëmave, për të pjellë. 6-7 korniza pjellje janë mëse të mjaftueshme që bleta të vazhdoj zhvillimin e saj normal. Do të thonë, duke ditur që një bletë pjell një mëm pjell mesatarisht, do të thonë mund ta tejkaloj pak, po mund ta uli dhe më tepër nga 1500 vezë në ditë në ritmin e pjellëve, duke ditur që një hoje ka rreth 6500 bira, po themi, edhe e konsiderojmë një pjellje të mirë rreth 85% të pjellë,
që të pindi më ato 6-7 korniza, i duhet 20 ditë. Në kryet 21 ditëve, fillon dhe qel bleta e cila është pjell 21 ditë për para. Kështu që gjithmonë lirojnë apsira dhe bleta e cila të pronë gjithë në 4-2, gjithë prurjet pashdojnë të vinë në 4-2. Diaframa në këtë rast, los dhe një rol shumë të matë në mjaltrat pranverorë. Do me thënë, ka zona të cilën nuk e kanë të gjithë fatin, që kanë shqopën vjeshtjake dhe në shumë vite dhe me temperatura shumë të ulta, në qëse vinë bletë të forta nga vjeshta, atëherë mund të përfitoj dhe një bjelje mjalti. Dhe mund të përfitoj dhe një bjelje mjalti, jo nga një kat i mbushur plot dhe jo nga korniza zbulosura plotësisht. Po nëse ndërpritet kullota për disa ditë, gjithë e dinë domethënë, dhe nëse lagështira e mjaltit mund të matet me aparaturat dhe është në 9-18, 9-17 gradë, mund të vilet një sasi mjalti shumë herët në pranverë. U mbasin domethënë kullota vetëm se nuk përdoret diafragma shumë herët në domethënë me ngritjen e katit. Rojtja për diafragmën mund të këtemi përsëri, do më të mund të këtë dhe pyetje se ka dhe gjira që në shpëtojnë. Në fillim të ligjëratës sime e thashtë që rojtja fillon nga viti kaluar dhe e kisha fjallën për cilësine mëmave. Cilësia e mëmave loz rolin vendimtar në rojtje. Do të thënë mëma me feromone shumë të dobta janë ato të cilat do tentojnë të rojësin të parat. Ndërsa mëmat, do të thënë feromonet e mbretëreshë arsye janë numër 1 e rojtjes. Nuk do kemi rojtje sikur edhe ta lëmë bletën të ngjeshë faj shumë sa mos ketë pritëri nëse mbretëresha ka feromone shumë të forta. Tani, Shmangjet e rojtjes, më mirë arsyet e rojtjes, do me thëmë përvesh feromoneve të mbretëreshave, kuptohet të dhënia ka hapësirat me kohën e dur, raporti bletës punëtore me bletën dado, shumë herë themi që bleta rojtëse koha është e paqëndrueshme kur bletët punojnë, kur i mbyll koha disa ditë brënda. Po për mua nuk qëndron për arsye se ato bletë që tentojnë të rojisin nga momenti që i mbylli koha brenda, janë ato bletë të cilën e kanë vendosur të rojisin të paktën një muaj më përpara. Temperaturat e mjedisit dihen, domethënë ngrohtja e kohës dhe prurje të mesme mesatare janë shkaqet që nxisin rojitjen. Vendosja e fletëve të dyllit në bletë në kohën e rojitjes prapë është një nga arsyet e cila mund të na shkaktojë rojitje për arsye se funksionon si diafragmë, sidomos ata që përdorin fletën e dyllit në mes të pjelljeve, në mes të ndajnë pjellje nga pjellja dhe ajo krijon një diafragmë në mes të bletës. Kuptohet cilësia dhe sasia e polenit që vijnë janë dhe ato arsyet të cilat bletët mund rojisin, dhe sasia e meshkujve në zgjua, dhe me të në këtu ka të bëj shumë cilësia e hojeve që vendosim në herët në pranverë, të kesam për pjellje mashkullore. Meshkuj si dhe gjithë bletët janë ata të cilët pranojnë feromonit e mbretëreshë të cilat shpërndajnë nga bletët. Gjitha bletët punëtore marrin feromon dhe japin, do me thënë feromon e shpëndajnë feromonin e mbretëreshës, nërsa meshkujt e përvetsojnë, e mbajnë për vete, do me thënë për si një zhdukës, po ta po e them kështu pak trash, do me thënë zhdukës i feromoneve të mbretëreshës nga zgjoj, si mbëshys, dhe me prania e te për të meshkujt, do me thënë, është një nga arsyet për nxitje të rojitjes. Shmangja e rojitjes përveç diafragmës e cila po i kthem prap, domethënë për të detajuar diçka,
Nga momenti që ngrëm pjellje, ty është çdo 6 ditë, ajo folej aty poshtë, përveç se lehtësohet nga dëndësia e tepërt e bledhur, edhe pak ftohet. Do të thonë dhe pak ftohet dhe të ftohtit nuk janë, nuk është një ndalus i stimulimit të rojtjes. Tani, si mund të shmangim rojtjen, përveç diafragmës, do të thonë kemi metodën Demarie, e cila është një metodë që normalisht funksionon, po e lë bletën shumë brapa. Do të thonë, nuk e di se sa e din metodën Demarie, unë po e përmend, nga momenti që hasim bletë e cila ka tentuar për të krijuar çibuk, do të thonë, e gjem me fisheka, me çibuk gatshëm, atëherë mëmën e lëm në katin e parë të bledhës vetëm me dy pjellje të hapur, sa më të hapur, e plotësojmë gjithmonë me kolonizaturë, se bleta kur ka hyrë në fazë rojtje e dim që nuk thur, e bën kushtim të energjisë që kur të lëshoj roj, dhe me thënë të ketë të japi maksimumin e saj për të krijuar polen e re, për të ushqyer pjelljen, për punuar për mbledhën e këtare polen. Metoda de mari, do me thënë, lëm vetëm dy korniza me pjellje të hapur në mes të kosherës të zjoj dhe e mbushim majta zjatës me kolonizatura dhe gjithë pjesën tjetër, në basi kemi peshur dhe qibuk, e ngrëm në katë dytë. Kjo e frenon aq shumë mbretreshën, për arsye se shumica e mizës ndjek pjelljen të cilën e kemi ngritur në katë dytë, në basi edhe në katë tretë, në qëse bleta ishte e madhe, ishte mbi 5 metru mizë, mbi 7 metru mizë. Edhe mama duke ngelur me shumë pak miz, ngelet vetëm ajo miz e cila mbulon atë pjelli që kemi lënë poshtë, dhe ndërpret për momentin dhe për një kohë shumë të gjatë rojtjen. Dhe më dyhet kaloj shumë kohë që të qeli pjellja nga katë dytë, të zbresi poshtë, të një moj prap mamën të filloj të krijoj dynje në fole dhe mund të kaluar dhe periudha e rojtjes se mos ketë nevoj për asnjë ndërhyrje. Tani, një mënyrë tjetër është ajo e cila në parqe të mëdha kuptohet që nuk rekomandohet të shprishja çibukëve, të kesh 200 bletë edhe të shfaqet masivisht rojtja dhe të rish të prish çibukët në një stasi kaq të madhe bletësh, është mënyrë duhet të marrë të gjithë lagjen me vete, të prish çibukët nga mëngjesimtarët dhe prapë nuk arrin të ngelesh mbrapa nga gjithë punët e tjera. Rojtja vin në një moment e cila bletat në të cilën në atë periud kemi aq shumë punë, krijojmë mbretëresha, krijojmë nukleuse, krijojmë ku një bletë gjenë ndërmjes 30-40 bletëve dhe prapë të ha aq shumë po në qëfë se dorisht merresh me të ta përgatitësh që ti shmangësh rojtjes, sa unë personalisht i bie shkurt dhe përdor një metodë të rojtjes artificiale e cila mase nuk është më ideal, ja. Po e flëmënja, sidomos kur jam parqet larg meje, nuk jam në gjendje të vizitoj çdo 6 ditë, e cila është koha që duhet vizituar për të prishur çibukët që të ndalosh rojtje. I lë vetëm një pjellje të hapur, një korniz me mjalt edhe me polen, edhe gjithë të tjera të pitet të thurura, sa do e madhe të jetë bleta, e përmbledh në një katë, edhe shkun të gjithë bletën. Dhe gjithë kornizat e tjera me pjellje i shpëndajnë në përbletë të tjera. Po të ushqiet, në qëfë se ka kulot, s'ka nevoj dhe të ushqiet fare, në qëfë se ka kulot në të periud. Në qëfë se ka kulot, ushqiet edhe bërna një kohë shumë të shkurtër, ajo bleti ka thurë gjithë ato korniza, e ka ishur mëndje nga rojitja, se është sikur të ketë rojitur, të më dhe kjo metodë është sikur bleta ta nuk ka rojitur. Dhe për një muaj është një bletë shumë e madhe me shumë pjellje dhe në qëfë se duham të qemi në kulot mund t'i këthejmë disa nga to kornizat me pjellje që i morëm në kure prishëm, mund t'i këthejmë dhe të shkoj një kulot dhe të vazhdoj t'a mund punë nësaj. Mirës do me tënë në gjithë bletët që dentojnë rojtje të ndrojtë mëma, për arsye se nga moment që dentojtë rojiste e ka një problem, e ka një defekt. Një metod tjetër për shmangin e rojtjes është ndërimi i vëndeve. Dhe të ndërimi i një blete cila ka dentuar të rojisi
me një bletë mesme. Normalisht bleta pa mis punëtore, pa bletë punëtore nuk rojit, po nga njerë edhe ndodhë, kështu që mirë është në kohë që do të rëmë vëndit, kemi bërë dhe një prishje të qikush që në qofë se të nëtonë për sri bleta, do me thënë mos ta umbasim. Edhe ndrimi i vëndit mund bëhet dhe për herë të dytë në bazë sa ditë, do me thënë në kryo të 6 ditëve mund bëhet dhe një ndrimi i vëndit me një bletë tjetë prapë mesatare, edhe me këtë mënyrë jemi shpangur rojtjes. Po, për rojtjen, diafragma është mënyra më e mirë për heqjen e rojtjes. Tani, bletoria e madhe. Është shumë e rëndësishme, do me thënë që një bletore madhe të mbajtë në kontrol, dhe që të mbajtë në kontrol, do me thënë dyhet të përdorë, dyhet, do me thënë diafragma është kriteri numër një, që ti mundemi të punojmë, shfrytëzojmë shumë erët kullot atë ershme që se i kemi, i shmangemi rojtjes, të cilësoj dhe diçka për diafragmën, dhe diafragma, me këtë mënyrë mund të konstatojmë dhe cilësinë e mamës. Do me thënë qatë shfar do të të tjo. Në që se kur bleta ka kapur 8 pjellje dhe i kemi ngritur 2 korniza lartë dhe i kemi vendosur 2 korniza poshtë dhe shumica e bletëve bazë 6 ditës mëma e atyre bletëve ka hedhur vezë në ato 2 korniza, atëhere kjo do të thotë që ato mëma janë okej. Okay. Ato që nuk e kanë bërë dhe nuk e bëjnë dhe në vazhdim, do të thotë që janë mëma të cilat nuk janë ai cilësore. Do me thënë diafragma na e tregon dhe këtë cilësin e mëmës. Do me thënë me mënyrë se si pjellë dhe se si e ha pjellën dhe se si e ka e curin. Ndodhë që edhe mëmat e vjetra shumë mërë në pravertë të ecin fort, do me thënë të ecin fort, japin atë maksimumi, janë të shplodhura nga dimri dhe kur vjen pravera, dhe një farë vënd i ecin shumë mirë dhe pasaj pëllën dhe dorëzohen. Diafragma në dregon shumë mirë. Një metod tjetër e parqive të mëdha, është, do me thënë për të mirëmbajtur parqet të mëdha është kuptohet prodhimi mbretëreshave dhe krijimi nukleus. Një metodë e cila përdorim është të shfrytëzojmë gjithmonë mëmat e vjetra, të cilat në pranverë po mbushin vitin e dytë të jetës së tyre edhe pranverën e tretë të jetës së tyre. Normalisht një moment konstatohen se janë dhe ato bletë të cilat nuk hesin ashtu si duhet në krahasim me mëmat një vjeçare. Të gjitha këto bletë i seleksionojmë dhe i përdorim për krijuar nukleuset. Nukleuset mirë janë, mirë është domethënë të krijohen me rreth 4 ukmiz, të kenë 2 pjellje dhe 2 njiz, 2 korniza me bletë. Të bëjmë bashkëtrim të mbretëreshave gjithmonë në kohën e duhur. Domethënë këtu do këmbull, domethënë se është shumë e rëndësishme se ajo që thash që në fillim që sezoni i arshëm fillon që në pranverën me krijimin e mbretëreshave, në periudhat më të mira të zonës, në kushtet më të mira të temperaturës të polenit shumë gjyrës, të nektarit, të prurjeve, dhe me thënë, mos kryojmë mbretëresha vetëm me ushqim sheqeri dhe prurjet vogla polenit dhe me meshkuj të dobët të cilët në qofë se shumë herët në pranverë, normalisht nuk janë të ushqyrë mirë, për arsye se as temperaturat dhe as poleni me temperaturat të ulta dhe me fotosintezën nuk kanë ato cilësit të cilat kanë në periuda kur bleta fillon dhe zbardh. Dhe kemi një sasi të mjaftueshme meshkuj.
E kam thënë prapë që nuk e rekomandoj fare kultivimin e meshkujve shumë herët në pranverë, për arsye se na duhet një shumë bollëshmëri meshkujsh. Meshkuj nga, jo vetëm nga parku jonë, po nga dhe nga parkë që për rreth, që mëma të fekondohet me sa më shumë meshkuj të pak në shtatë e lartë. Mama me sa më shumë meshkuj shkon, aq më shumë blet cilësore në tjerë, për arsye se kemi shpëndarje genetike dhe çdo gen i çdo spermatozoidi që është në qesën e spermatozoidës afron diçka tjetër në blet. Shpëndarja genetike, domethënë, është shumë e rëndësishme. Nukleuset është mirë të krijohen nga blet të ndryshme. Domethënë këtu na ndihmon do fus prap diafragmën, nëse duam një moment të krijojmë një sasi shumë të madhe nukleusesh, diafragma na zgjidh duart, domethënë mund të krijojmë 300 nukleuse në ditë. Duke shkuar një ditë më përpara të përzgjedhim dy korniza me pjellje dhe dy korniza me mjes si shkuni me të ngjisin mbi diafragmën, dhe të nesëm të shkojmë në ato 300 blet, po them një numër shumë të madh që se dua të them që është shumë e arritshme, domethënë edhe me pak ndihmë në këto raste nga një punëtor, nga një shok, nga një bletar, nga një koleg. Edhe të nesëm do krijojmë nukleuset, të marrim një kornizë nga një rablet, një kornizë nga bleta tjetër, një kornizë nga bleta tjetër, një kornizë nga bleta tjetër, që krijojmë nukleuse. Kjo për çfarë arsye bëhet? Kjo bëhet për arsye se mëmat në fazat e para të jetës, ashtu si dhe bletët të paktën 3 ditë e para, e kanë florën e zorës shumë të varë. Dhe që të krijojnë antikorpet e marrin nëpërmjet ushqimit. Nga sa më shumë bletë ndryshme të ushqehet, aq më shumë antikorpe të ndryshme marrin dhe aq më shumë imunitet krijojnë për vijimin e jetës tyre. Kështu që është shumë e rëndësishme akoma dhe nukleuset, ashtu siç dhe mëma. Ashtu siç dhe mëma, domethënë Rudi e kishte bërë të qartë në moment se si krijonte mëma, merrte pjellje të hapur nga disa bletë, krijon bletë dado, domethënë nga shumë bletë. Dhe mbase nuk e di nëse di rëndësinë asaj pune, po është shumë e rëndësishme që akoma edhe qumshi bletës që ushqen ato lavra që krijojnë çikut të bletës të jenë nga bletë sa më të ndryshme. Nukleuset normalisht nuk duhet ti lejojmë të bëjnë shumë të mëdhenj. Domethënë akoma dhe në domethënë nuk duhet të stimulojmë, duhet i lëmë të ecin pak me ritme të veta, të stimulojnë aq sa duhet, që maksimumi të kapin 6 korniza, 6 korniza me mizë, kjo mizë e cila nuk ushqet vetëm në mënyrë natyrore, me ushqim të mirë proteinik dhe me nektar, sigur nga gushti deri në tetor në zonat normale, jo në zonat shumë malore, të kemi 3 korniza me pjellje, dhe ajo pjellje ushqehet mirë, janë mëse të fuqishëm për të kaluar dimrin në mënyrë fantastike farë. Rekrijimi i nukleuseve mbi diafragmë mund të bëhet dhe ndryshe, për arsye që të japim mundësinë nukleusit të ri të dalin në jetë me ngarkesë sa më të vogël varatoze. Domethënë nga momenti që programojmë se kur do kemi gati çibukët për vendosjen nukleus, shkojmë disa ditë më përpara, 6, 7 ditë, 8 ditë më përpara, ngrëm pjellin që duam të krijojmë nukleuset mbi diafragmë. Dhe këtu kemi pothuajse vetëm pjellje të mbyllur polimari. Derisa të dalë qeli mëma nga çibuku, derisa të fekondohet, derisa të filloj pjellje, në këtë nukleus më nuk kemi fare pjellje të mbyllur. Dhe çfarë varatoze ka bleta, ndodhet në kurrizën e bletës. Këtu ndryrim bletari mbasi mëma ka filluar disa ditë pjelljen, 5-6 ditë para se filloi të pullosi pjellje me terapi shumë të lehta, që ka terapi shumë të lehta, domethënë të dalin këta nukleus me një ngarkesë varatoze zero, pothuajse zero, domethënë ose aq të vogël sa nuk do jetë pengesë
për zhvillimin e tij normal edhe më madhuaj sa më pak terapi derisa të vi viti tjetër dhe ta kemi bletë prodhuse. Tani për mbretëreshat kam folur shumë mbretar, nuk e din qoftë është nevojshme të flas. Po e kam thënë dhe njëherë tjetër këtë metodën, nëse njerëz nuk kanë mundësi të provojnë mbretëresha për arsye se kanë vështirë, për arsye se kanë shumë mbretëresha, për arsye se nuk kanë kohë, mund të përdorin metodën e heqjes së mëmës nga një mbretëreshe, e cila mund të jetë me 10 rrugëmis, mund të jetë me 15 rrugëmis, mund të jetë dhe me 20 rrugëmis. Këtë bletë që kemi përzgjedhur, për arsye se mund të ketë karakteristika shumë të mira, na ka treguar që është e fortë, i përballon sëmundjeve, sjell nektar, sjell polen. E heq mëmën dy korniza, para se ta heqim mëmën normalisht do ushqyer disa ditë. Në qoftë se ushqimi përmban brenda është me shurup të invertuar dhe ka pH të ulët që i afrohet mjaltit dhe është dhe i ngopur me probiotik, është akoma më mirë, domethënë që mos ushqehet vetëm me sheqer pleta, kuptohet që duhet të ketë probiotik mira poleni. Po ushqim për të sa ditë derisa të fillojë të zbardhë pleta, e heqim mëmën, e shënojmë ditën kur kemi hequr mëmën. Dhe në krye të 10 ditëve shkojmë dhe këtë bletë ndajmë në sa pjesë mund të duam. Në qëse duam shumë bletë të resha, mund të ndajmë edhe me dy korniza, sa për të krijuar një bletë të resh. Ose edhe me një korniza akoma, se që bukët janë gozhat të pjekur, do me thonë dhe nuk kanë më rrezik për ftofje. Po, në përgjithësi rekomandohet që një bletë 10 shet ndajet në dy pjesë. Do me thonë, basi kemi ishur dy korniza, pjesa tjetër të ndajet në dy pjesë, dhe këto dy pjesë që ndahen në ditën e 10, në mbrëmjen e ditës së 10, shkojnë edhe vendosen aty ku kemi vendosur mëmën që kemi hequr 10 ditë përpara. Dhe aty ku kemi mëmën, e plotësojmë me korniza dhe e kthejmë te vendi fillestar ku ka qenë. Tani këto dy nukleuse që kemi krijuar nga 4 nga 5 korniza, se ka qenë dhe pjellja dhe ato janë shtuar gjithë. Të nesë në gjithë miza punëtore do të ujki. Do të ujki dhe do të këtjetë mëmës. E kanë provuar, base dhe janë dëgju sot të ligjeratës disa bletarë këtë metodë, edhe kanë parë që në kryet të një muaj e pak, bleta fillestare, mëma e vjetër, ka krijuar pothuaj se gjeneratën që ka patur para se ndajet mëma, e kanë ndërtuar shumë fletë bylli të reja, edhe mund tjetë dhe gasme për të vijuar kullot tjetër. Në qofë se na koha nuk është e përsaqme ditën e 10, përse kur të ndrojët vëndi, duan pak kushtet mira që bretë kur të dalin në mëgjes dhe duke u këtyr nga kullota diçka të sjellin, dhe që të jenë më të pranushme dhe të jenë sa më të qeta kur të këten tek mëma që është këtyr në vëndin fillestar. Në qoftë se koha nuk është e qëndrueshme në atë periudhë, mirë është mos të lejojmë dhe detyrohet dhe ngelet brenda miza punëtore, ato bletë edhe mund të trojisin. Kështu që në këtë rast, në kohën e ndarjes, nuk duhet lejojmë më shumë si një çibuk brenda në këto koshe. Në qoftë se koha është e mirë dhe ato bletë zbrazin nga miza punëtore, siç e thash dhe pak më lart, bleta ta misë punëtore normalisht nuk projit, dhe ajo më parë që do dali, që mund të kemi shumë që i buka të bërno, ajo më parë që do dali do bërshë të tjera. Tani, këtu, dhe asasia e që i bukve që kemi bërno, që mund të jemi shumë që i buk, mund të kemi dhe 15 dhe 20 që i buk, në që se dua mund të shfrytëzojmë, dhe më të mund të kryojmë shtesa dhe nga bletë të tjera dhe të shfrytëzojmë këta që i buk, se këta që i buk janë jashtë mase shumë cilësorë. Edhe në këtë mënyrë, do me thëmë, kemi krijuar mbretëresha shumë të mira, shumë cilësore, janë krijuar nga një bletë e fort, e ushqyer mirë, dhe ato mëma do dalin shumë të mira.
Doja të thoshja që parqet e mëdha nuk shfrytëzojnë vetëm mjaltë. Parqet e mëdha duhet shfrytëzojnë gjitha produktet e bletës. Domethënë kemi qumshin e bletës, kemi nukleuset, kemi domethënë bletë për shitje, kemi polenin, kemi propolisin. Doja të thoshja diçka për polenin. Poleni mirë është rekomandoj domethënë të mblidhet orët vetëm orët e para të mëngjesit. Domethënë duke filluar nga ora 7 deri në orën 11 të drekës. Në këtë periudhë bleta mbled sasinë më të mëdha të polenit. Kokrat, kuprizat e polenit në këto orë, nga që kemi dhe lagështirën e dur, janë shumë të mëdha, edhe fotosinteza është ideale. Dhe çdo ditë domethënë mbas orës 11 hapen dyert e kurteve. Edhe poleni që hyn mbas orës 11 nuk është ai cilësor sa ai i mëngjesit. Domethënë nëse duam një produkt ideal, duhet të shfrytëzojmë polenin vetëm në orët e mëngjesit. Një arsye tjetër e të cilën duhen hapur dyert e kurteve është qarkullimi i meshkujve. Ka patur raste që shumë merret në pranverë, të bëjë temperatura shumë të larta dhe kurte të bllokohen nga prania e meshkujve, të duan meshkujt dalin dhe mos lejojnë dhe kanë plasur bletë, domethënë kanë plasur bletë nga mosmundësia e qarkullimit të bletëve bënë në fole. Meshkujt janë tyndur në hyjet e kurteve. Janë raste shumë të ralla po ndodhin, domethënë ka pasur raste që të plasin bletë nga prania e meshkujve në kurtet e polenit të cilët duhet të dilin. E poleni me të mbledhur futet në dhom frigoriferike, në ngrirje të thellë. Poleni i thatë, për mua, ka humbur të paktën 50% e vetive që ka, biles për ata që poleni e mbledhin çdo 2 ditë, duhet të dinë që në ngrirje të 2 ditëve, poleni ka humbur pothuajse gjithë vitaminat që ka, se oksidohen jashtë masë shumë shpejt. Dhe në polen, ngelen më shumë proteina dhe humbasin shumë nga cilësitë e tij. Të them dhe për propolisin, i cili kohët e fundit është shumë njohur, sidomos në periudhën e Covidit që kaluam, e njohitën dhe ata që nuk i kishin dëgjuar ndonjëherë. Përdorimi sitave të propolisit është një burim shumë i mirë të ardhurash, për atë parë ka një shpim shumë të mirë në treg, edhe nuk duhet lënë të shkojë dëm nga bletara. Duhet të shfrytëzohet në maksimum dhe është ka një kosto zero, nuk ka kosto fare me pa fjalë vendosja e një site propolisi, e cila çdo sitë propolisi, sidomos në zonat që kanë pyje, mund t'i japi dhe mbi gjysmë kilogram propolis në ditë. Domethënë unë në gjitha kosheret e mia, sidomos bletët që janë përpyer, janë me sita propolis i përsipër dhe ajo një ardhur e mirë, do të thënë për bletarin. Nuk e di nëse kam diçka për të shtuar më tepër, mbase do dalin gjëra nga pyetjet, cilat mund të jenë drejtuar ndaj meje dhe ndaj dëgjuesve të tjerë. Besoj se kjo ishte kështu një mënyrë, domethënë, e mbajtjes së një bletoreje të madhe. Sokrat, falenderoj shumë. Fillom ftoj gjithë bletarët që janë pranishëm në zonë, po ashtu edhe ata në Facebook, që të shkruajnë pyetjet e tyre që kanë për ligjëruesin tonë Sokratin sonte. Jam e vetëdijshëm se kjo pyetja ime do një ligjëratë vetë, por jam edhe në kërkim të një bletari për trajtimin në vështirësi të kësaj teme. Pyetja ime është kjo, vëlla Sokrati. Mban shënim se sa shpenzon për një vit tek parku jot i bletëve, duke pas parasysh gjitha ilaçet, kosheret, ngjyrat, dylli, transporti, shpenzimet e transportit, e gjitha.
kanal mikrofonin. Aktivizoj mikrofonin, të lutem. Po. A më kënë dëgju pyetjen? Jo, fatkeqësisht jo. Që, me njëherë. Jam i besueshëm se kjo pyetje ime don një ligjërat në vete. Por jam edhe në kërkim të ndonjë bletari për trajtimin e hollësisë kësaj teme. Pyetja ime është kjo, vlla Sokrati. Mban shënim se sa shpenzon për një vit tek parku jo të bletëve, duke pas parasysh gjitha ilaçet, kosheret, ngjyrat që përdor për me ngjyros kosheret, dylli, transporti etj. Është një pyetje shumë e bukur në fakt, po dikur i mbaja, unë bletarin me gjithë se mbashtroj shumë bletë, nuk e kam si punë pare vërteta është, dikur i mbaja dhe ka patur vite që e hoqja fletoren, se duke par koso dhe të ardhurat, do ndaloja të mere shami bletë, kështu që nga që nuk e të shiroj, atë punë e kam mequr normalisht fletoren edhe e shkoj pak shumë me amëndja. Të them diska për të qeshur, dikur një burë i cili doli në pension, i thot të shoqës duhet të marrë disa bletë. Edhe vendosën të vënë disa bletë. Edhe një moment ishte shumë i sëmurë. Dhe ishte shumë i sëmurë dhe i thot shokëve, në qofë se unë ikin nga kjo jetë, në qofë se unë ikin nga kjo jetë, mos i thoni do me thënë ti me shoqe që bleta do shqitet kaj, se i kam thënë që i kam bler shumë më pak nga ato që mund të shqiten, kështu që nuk e shikoj më koson e prodhimit. Është e kuptueshme që bletaria ka të ardhura dhe nuk i shikoj më shpenzime, dy e më bër, nuk mund të përfitosh pa shpenzuar, po nuk dhe nuk merë, thot një fjale urt, kuptohet që është fitim prurse dhe se sa fitim prurse është do vit edhe t'im bashënim, edhe mos t'im bashënim është fitim prurse, kur më shumë e kur më pak. Kështu që e kam hequr atë fletore me harxheve nga... Dhe rikujtohet në një shifër apo ja? E shiko, ka vite që ka koso shumë të lartë, më thëmë, po e mberë gashi pa disa ditës bëri një pyetje ja vlen të merresh me bletarin duke par shpenzimet që ka bërë dhe mjaltin që ka nxjerrë dhe të ardhurat që ka patur këtë vit për këtë. Dhe kostua për shembull e materialeve dhe bojrave dhe ajo që përmende nuk mund të ndahen brenda një viti, se e bën si vjet, po mund ta kesh dy të ndash koston për disa vite. Domethënë, po themi për një mbajtje, po blen bojra për të lyer kosheret, atë bojë nuk mund ta llogarisësh për kosto vetëm të këtij viti, po dy të ndash kur do jetë koha për ta rilyer prapa të koshere mbas 3 vjetësh, 4 vjetësh, 5 vjetësh, kështu që atë kosto duhet ta ndash në disa vite. Nuk janë kosto që i bëjmë sot për sot, janë kosto që i bëjmë sot, po nuk do t'i kemi nesër. Kështu që ato janë plane të cilat do dhe llogaritar që ti bëj. Faleminderit. Atëherë ju rikujtoj se mundi me marr fjalën me bo pyetje drejt për drejtit të opsioni reaction edhe me bo pyetje drejt për drejtit ligjëruesit. Kena pyetje? Luisto Osame, pa të lënë një bletë, pa diafragmë, me marrin lartë dhe sot pash që posh mjalt e ishte i holë, si i thartuar, dhe me fluska. Çfarë është kjo dhe si të veproj? Shikoj sa në lidhje me diafragmën. Një tjetër të mirë që ka diafragma është se kur shtojmë katin e dytë pa diafragmë, mëma mbas një farë kohë ngjitet në katin e dytë. Edhe duke u ngjitur në katin e dytë, e refuzon më të zbresë në katin e parë. Edhe me të vërtet në fillim pjellja është goxha e madhe, fillojnë pasaj duke ardhur prurjet, fillojnë edhe hynë vetulla, fashë shumë të trasha mbi pjellje, dhe duke ushtuar sasia e nektarit, kjo sasia e
e kojeve në dispozicion të mëmës për të pjellë reduktohet aq shumë sa mund të hapim një bletë me dy katë pa diafragmë dhe të shkojmë mrekulli bletat të zbardhit, të shkojmë mjalt, por normalisht ajo bletë ka ngelur shumë më brapa se sa ajo bletë që ka patur diafragmë, që ka një fole shumë të organizuar, me pjellje shumë të madhe, cila nuk pritet asnjëherë se nuk bllokohet asnjëherë nga mjalti, se gjithë mjalti ngjitet në katën e dytë. Tani kjo pyetje, mjalti thartuar në katën e parë është pak nuk e kuptoj normalisht, bletha nga momenti që ka sjell ose ndjenjë ta përpunoj ose ta ngrë lart. Masi dytë bëhet pak më i qartë ai që bëri pyetjen. Ose po të ma përsërisi edhe një herë, nuk e di domethënë, nuk e kuptova atë drejt. Po, do të lexoj edhe një herë. Pa ta lënë një blet pa diafragmë. Domthonë s'ka pas diafragmë. Po. Më marrin lart. Dhe sot parë që poshtë mjalti ishte i hollë, si i thartuar dhe me fluska. Çfarë është kjo dhe si të veproj? Nuk e di, është për të bërë çudi se bleta normalisht nuk e lë atë mjaltin në katën e parë, ngrë lart vetëm nëse ajo bletë ka humbur në mënyrë drastike popullsinë në një moment të caktuar, domethënë ka patur prurje shumë të mëdha, ka ardhur shumë mjalt dhe bleta mund të ketë humbur shumë popullsi dhe atë mjalt nuk e punon dot, po domethënë nuk e di, nuk e kuptoj, nuk më ka ndodhur ndonjëherë, nuk i jap dot shpjegim. Nuk e di se si mund të ndodhi, domethënë. Faleminderit. Bleta në katën e parë e son ka tendencë gjithmonë ta ngrë lart mjaltin dhe normalisht s'ka pse gjendet aty poshtë. Imer Gashi, përshëndetje. Pyetja ime është kur vendos diafragmën, sa koniza vendos në katë të dytë? Nuk arrita të kuptoj. Mirë, faleminderit. Po. Kur vendosim diafragmën bashkë me katin, ngrëm fillimisht dy pjellje nga poshtë. I shkunin që mos rrim kërkoj mëmë dhe i vendosim mbi diafragëm si për pjelljes, që nëzëtësia e forles, e pjelljes poshtë ngroj dhe atë që është për si për, me gjithë se aty do ndjekin dhe bletë, do më të që do mbrojnë atë pjellje. Kati normalisht e plotsojmë me korniza të thurura. E plotsojmë edhe poshtë me korniza të thurura, atë boshllëk që kryua nga dy korniza që morëm, edhe gjithë katin. Dhe këto kornizat e pathurura lart i kemi parasysh se bletët i plotësojmë me korniza dhe kur të jetë nevoja për të rrequr prapë nga poshtë dy korniza me pjellje, të ngrëm lart në katë, të marrim dy korniza nga kati e të zbresim poshtë. Kështu që e plotësojmë katin edhe lart edhe poshtë, kati është e plotësuar. Dhe diçka doja të thoshja këtu, nuk e di nëse ju përgjigjja e verit, doja të thosh edhe diçka për vendosjen e fletëve të dyllit. Se kur vendosin fletë dyllit? Domethënë vendosja e fletëve të dyllit në bletë nuk duhet të jetë shumë merret në pranverë. Për arsye se bleta nuk thur kur në zbardh. Domethënë nëse nuk kemi zbardhje në bletë, nuk vendosim kur fletë dyllit. Thurja e fletëve të dyllit është një veprim nevrohormonal i bletëve në fakt i cili aktivizohet nga prurje cilësore. Domethënë ka mjaltra që vjen më shumë dhe nuk janë aq cilësor për bletë dhe shikojmë që bleta nuk zbardh dhe shikojmë mjaltra të cilët mund të jenë më pakic dhe bleta të fillojë të zbardhi dhe të zbardhi dhe të ketë tendencë domethënë për të ndërtuar. Unë në përgjithësi fletë dhe dyllit i ndërtoj në mes kullotës kryesore, do me thënë e qoj bledhen me 20 kornizat të thurura, gjithmonë me diafragmë poshtë, dhe kur në katin e dytë kornizat janë gjysëm mbushur me mjarë dhe kemi dhe zbardhje, atëherë veproj në këtë mënyrë, bledhës i vendos katët tretë. I vendos katë të tretë kur duke do me thënë që vion, do kemi vijim të kullotës, dhe veproj kështu, e ish 5 korniza nga katë i dytë, të cilat janë gjysëm të mbusha me mjaltë, i vendos në katë të tretë
dhe vendos një kornizim e mjaltë, një flet bylli, një kornizim e mjaltë, një flet bylli, 10 flet bylli, në qofë se kemi prurje, më thënë kam i ku kemi kulota që ka prurje nga 2 deri në 5 litra në ekran në ditë, ato korniza bleta, një blet e fuqishme me 20 rrugmiz, i thur brënda natës. I thur brënda natës dhe këto korniza, basi vilen, janë ato korniza të cilat nuk vendosen më në bletë, nuk vendosen më në bletë, por ruhen për vitin tjetër për të hapur bleta në pranverë. Do me thënë kornizat e para të cilat unë personalisht, do me thënë ata që më ndjekin dhe më kam parë në video, kam parë se me çfarë korniza e hap bletën në fillimet e saj, janë kornizat që ruhen për vitin tjetër. Mirë mbahen edhe janë ato kornizat, ka dhe një diçka, do me thënë, kur pitet ndërtojnë me këtë mënyrë si për diafragmës dhe në kulot kryesore. Bleta nuk ndërton fare hoje maskullore në ato kornizë. Ndërsa, kur vendosim pite në mes të pjeljes, ose në cep të pjeljes, kur akoma koha nuk është ideale, bleta ndërton shumë hoje maskullore në ato pite. Shikon, e ndërton, e ndërton dhe mund në mes të pites vendos hoje maskullore dhe thua e ndërtoj tre dhe bërë gjithë të maskull. Ndërsa, lartë nuk ka asnjë tendencë për të bërë hoje maskullore dhe kemi hoje shumë të rregullta. Dhe kur themi për thurje, kur themi për thurje të piteve, nuk themi për thurje që bleta riciklon byllin e një flete bylli. Do me thënë, bleta përdor shumë nga bylli që ka një flete bylli, e riciklon dhe thur me atë, po nuk ka të aktivizuara gjendrat e byllit. Kur themi për thurje, themi kur kemi aktivizim të gjendrave të byllit. Do me thënë, kemi ndërtim të fleteve me ngjyrë të bardhë, jo me ngjyrën e kornizës. Më thënë, jam bërë prova, jam bërë eksperimente dhe jam vendosur hoje pite të ngjyrosura që të shkojnë se sa nga jo sasi e piteve që vendosin bletve është thurje nga bleta apo është riciklimi dylli që ka pitja. Dhe po thuaj se 35% e ngritjes hojeve nga bleta bet nga riciklimi i dylli që ka vet pitja. Dhe shumë herë kur kemi dëmtime shumë të mëdha të piteve, ndodh për arsye se vendosen në periudhë që nuk ka kullot, që bleta nuk zbardh, kur bleta nuk ka të aktivizuar gjendrat e byllit, dhe duke përpunuar piten, arrin teteli. Duke arritur teteli e konsideron diçka të huaj, dhe duke konsideruar diçka të huaj përpiqet ta heqë dhe fillon e konsumon akoma më tepër pitën aty ku është teli ngjitur. E konsumon më tepër dhe një moment shikojmë pitet të cilat janë të prera tej dhe pitet varen. Prandaj vendosja e piteve duhet vendosur vetëm kur bleta na e tregon, kur bleta ka zbardhje, kur bleta e thur me byllin e saj dhe jo me riciklim të, dhe atëre kemi thurje shumë të mirë. Thurje që vendosim kornizën sot dhe nesër e kemi të thurur, e kemi të ndërtuar. Jo, e ka ndërtuar pak nga një ranë, edhe ta kthejm dhe nga ana tjetër kornizën që ta thuri dhe pak nga ana tjetër dhe shkojmë korniza gjysmë të thurura, të cilat nuk janë të bardha, kanë ngjyrën e byllit të kornizës. Prandaj dhe vendosja e piteve të byllit është shumë e rëndësishme se kur dhe për çfarë qëllimi. Domethënë bleta kur do thuri, kur merr stimul, kur merr atë sinjalin neurohormonal që kemi prurje diku, duhet vendos sinjalin ose duhet i hapim hapësira mëmës për të pjellë, po që të hapet mëma në pjellje dhe të ketë ku të vendos sinjal, do të thotë që ka prurje. Do të thënë është një zinxhirë tërë puna. Tani çfarë të bëj ai që ka bler një bletë me 5 rrugmizë dhe s'ka korniza të thurura. Ai do shkojë një nga një, se s'ka ç'i bëj, domethënë, prandaj thash më përpara që kornizat e thurura janë kapital dhe sidomos kornizat e thurura saktë dhe të ruajtura nga viti i kaluar, të vjela biles fund si vendos bletë as ti lëpin ato korniza, po i ruaj në kushte thatësire që kur të vendosen në bletë vitin e ardhshëm, të jenë akoma me mbetet e mjaltit nga vjelja. Dhe është dhe një stimulim shumë i mirë për bletët edhe mëma, do të thënë, më njëherë bleta ka tendencë ato korniza të shkojë të pastrohet dhe mëma ka tendencë më njëherë të shkojë të pjelli. Po që ti rikthehem, do të thënë, pyetjes së Enverit, është ajo, do të thënë që bleta plotësohet me 20 korniza mizë, me 20 korniza
Edhe kati dytë do me thëmë plosë, dhe ato kornizat e katës dytë që nuk shkelen nga bledët një moment kur duan në ndrëmë për erë të dytë tjelje nga djerë, mbi diafragm të përdorim dy nga ato kornizat që kemi bosh në katën e dytë që si janë bulluar akoma me misë. Kjo përsëritet vetëm dy herë, domethënë ngritja e pjelljes nga poshtë lart dhe pastaj bleta lihet e qetë, domethënë e kemi shumë të kollajt për të bërë kontrole, për të bërë kontrole në pranverë, nga momenti që nuk merremi fare me katën e dytë mbi diafragmë. Domethënë kontrolli, domethënë një kontroll i cili me një bletë pa diafragmë mund të zgjasë 10 minuta dhe çerë kore duke kontrolluar gjithë kornizat e katit të dytë dhe katit të parë, qoftë për çibuk, qoftë për sasinë e pjelljes, qoftë për zor arsye të tjera, qoftë për sëmundje të pjelljes. E këtu gjithë pjelljen e kemi të përqendruar në fole. Domethënë duke hequr katin e dytë, kontrollojmë 1 2 3 korniza të katit të parë dhe është më së mjaftueshme për të dalë në konkluzionin që bleta është e shëndosh, ka ndonjë sëmundje, gjithmonë duhet të vërejmë të dikushtojmë vëmendje pjelljes. Në që ose kemi lavra të cilat nuk kanë gjyrë në sakt, ose lavra që ka paku i tyre nuk ka të formën ovale për nga sivër, po është nga poshtë, pjellje e cila ka bira, do me të në shumë kollaj për të konstatuar, sasin e pjelljes, cilësin e mëmës, vetëm duke kontrolluar folen, nuk merremi fare me çfarë kemi si për diafragmës. Si për diafragmës, do merim i vetëm atëre kur depo do jetë mbushur plot me mjarë dhe shkojmë të vjeli. Nuk merim i fare me depo. Do merim i dhe në rastet kur duan të bëjmë nukleose, ose në rastet kur bleta është bërë një zeshe dhe mund duan të shfrizojmë për qumësh, ose për bërë më madit në bi diafragmë të cilët e përdorin shumë. Për ndryshe merim i vetëm me folen e bletës, me azit tjetër. Mendej, Sokrat, mendej se një mësimi artë për thurin e fletëve dyllit në kolos. Johan Duka, mendoj se mbretresha më të mira dalin në korrik. Si më ndonë ti? Jo. Mbretreshat më të mira dalin atëre kur edhe bleta vlerëson që dalin mbretreshat më të mira në periudën e roitjes. Kur flasim për roitje, që t'i kthejmë pak t'ja them që ndryshe Johanit përgjigje. Kur flasim për rojtje, nuk flasim për bletë rojtje të cilat janë me shtatë rrugëmisë. Ato nuk janë rojtje, ato janë normalisht zbënsi mëme. Dhe thënë një bletë që të flasim që të rojti, duhet tjetë një bletë e fuqishme, tjetë gjigani, do me thënë që të apësh kapakun edhe të derdhe të miza. Kur ajo bletë rojt, atëre që jetë rojtje. Kur bleta 90 korniza rojt, atëre nuk jetë rojt. Atëre që jetë zvëndësim retreshe dhe pëndzir dhe një rojtje. Do me thënë, janë rojtje nga halli, nga bletë zeza, nga bletë të cilat nuk hecin. Dhe në qëfse ndërimi mëmës rastis me periud në rojtis, a e nëzirë dhe një rojtje. Shumë merë ndërimet e mëmave bënë para rojtis dhe mbas periud së rojtis, normalisht me qësin e bletës. Po në asë një mënyrë, në korif nuk kemi polen, do me thënë është polen një shumë i varrë, polen një është shumë i thatë, nuk ka lagështirë, fotosinteza shumë e keqe, do me thënë lullet dhe bimësia stresohen nga nxehtësia dhe nga vapa dhe poleni që prodhojnë nuk është fare cilësor. Poleni më cilësor është atëre kur bledët vendosin të rojisin dhe këto bledë që them, do me bledët që janë malë, jo bledët të cilat janë bledët më të qijat parku dhe nëzirin nga një rojitja. Kështë që e ka dhe kudota mund në qofë se gjenë një pyll me gështënjë, cili qelë në korik, okej, po mund të nëzirësh mbretresha shumë të mira, po në korik, në saran për jeti, nuk e shansë të nëzirësh në korik më ma cilësore. Kjo është mendimi im. Mendej, Sokrat, këto tek një shoku jem kena pas një rast shumë interesant kohët fundit. Ai shoku jem merret me prodhimin e amave, edhe tregon për një rast si amat e reja ku kanë fillu me lëshu vezë, edhe njëkohësisht pas disa kohëve, mas dy javë, tri, kanë ngrejë çubuk. Qa mund të me kenë kjo problem? Me mbretresh tre është fjala. Po, një mbretëreshë e re nuk do të thotë se është cilësore. Do të thënë edhe
Edhe prodhuesit e mëmave, qoftë edhe neve që prodhojmë vetëm mbretëresha, ato ma jemi të ndërgjeshëm që një sasi 10-15% e mëmave, megjithëse janë bërë me kurse ideale, ashtu siç duhet, me ushqimin e duhur, me bletë të duhura, me fekondimin e duhur, me meshkujt e duhur, është si puna e fëmijëve të një familje, po ta them pak ndryshe, domethënë disa fëmijë vijnë të shëndetshëm, disa fëmijë vijnë pa oreks, disa fëmijë pastaj jo të gjitha lavrat, megjithëse i marrim nga një kornizë që kanë prejardhjen nga e njëjta, e kanë prejardhjen nga e njëjta nën, po e kanë prejardhjen nga ballar të ndryshëm. Dhe prandaj themi që edhe cilësia e spermës nga meshkujt dhe nga meshkujt cilësor los rol shumë të madh. Lavrat që mund të përdorin për shartim vijnë nga meshkujt të ndryshëm, kështu që kanë gjysmën e gjenetikës dhe jo të gjithë meshkujt që mund të kenë fekonduar mëmën kanë qenë të saktë, të cilësor dhe të aftë dhe ato pasoja i vijojmë akoma dhe një shartim. Kështu që ndodhë që mëma të reja mos jenë cilësore, së zotë të pare. Po hormonet e mbretëreshave lozin rolin kryesor në zvendësimin e mëmës. Mua më ka ndodhur që të shikosh një mëmë perfekte në pamje, në aparencë, do më thënë, një mëmë e cila ishte madhe, me krarorë të madhe, me vezore të madhe, me barë të madhe, pilte shumë unike, pilte shumë sakë, po bletë dhe përpijesh që të ndronin dhe në fund i arritën qëllimit, përse se ajo, ato diçka nuk ndjenin nga jo mëmë, nuk ndjenin feromonet e saj, nuk ishin të forta dhe nuk ishin të afta që të mbanin imunitetin dhe e kosheres dhe mbarvajtjen e saj. Kështu që ato diçka shikshojnë që ne nuk e shojnë. Përëndeje shumë, Sokrat. Fredi Rukaj, përshëndetje, kurthët e polenit. A dëmtojnë bletën shumë? Shiko, kurthët e polenit nuk janë pa pasoja. Në regu, kuptohet që vendosim kurthët e polenit në periudhën që ka bollëk poleni dhe nuk do t'i mungoj bletës. Po shikojmë do me thënë shumë e në kurthët e polenit, ku shkojmë të pastrojmë polenit, do shkojmë këmbë bletësh, do shkojmë skalpe bletësh, do me thënë do shkojmë dëmtime në bletë, po nuk është aq i madh dëmtimi do me thënë se sa ato që përfitojmë nga poleni dhe nuk është një humbje shumë e madhe do me thënë në poposinë e bletës nga poleni. Shko bletët në qofë se kurthët e polenit i vendosim non-stop, bende të zgjuara, do me thënë i shikon bledhët mbas një farkoje, prandaj dhe ungelen shumë erë këmët, ungelen aty për arsye se përpijet, mos të kaloj me të dyja këmët njerë, si shkojnë paralelisht këmët e bledhët, po përpijet të kaloj njerën këmët dhe pasaj tjetërën, dhe duke u përpjekur të kaloj tjetërën, ingelet dhe këma bashkë me kokrizën e polenit. Poleni duke u mbledhur në mëngjes, siç e thash dhe pak më lart, domethënë kokrizat e polenit janë gjithmonë më të mëdha, duke u afruar drega janë më të vogla, aty kalojnë sasira më të mëdha poleni në koshere, kështu që nga momenti që edhe ne nuk e përfitojmë dot, mirë është domethënë që aty rreth orës 11-12 të hiqen kurthet e polenit. Po nuk ka dëmtime shumë të mëdha, sidomos në kullota që ka shumë polen, si punë kullotës së gështënjës, të hurdhrës që vin polen me shumizë, domethënë nuk ka asnjë lloj problemi për bleda. Fredi vazhdon me pyetjen tjetër lidhur me polenin, por nëse e mbyllën polenin në një enë qelçi, a i humbin vitaminat? Shiko, poleni ruhet në dy mënyra, ose thahet në hije me ajrim të tepruar që dihet lagështira, ose me të mbledhur futet në dhomë frigoriferike. Në dhomë frigoriferike ku do që të vendosësh, qoftë në qese plasmasi, qoftë në qelçi, qoftë ku të duash, për një periudhë të paktën 6 mujore nuk u mbet asgjë nga ato që kishte fillimisht. Asnjë gjë absolutisht. Mbas 6 muajsh fillon ka një rënje, po nuk kanë asnjë mënyrë atë rënjen e cilësisë që ka poleni fat. Sa ta pajmë në hije që të mund ta përdorim, apo sa ta lëmë në frigorifer që tjetë i gashën për përdojim? Poleni, kur bjeti njëm,
rruhet gjithmonë në grilje akoma dhe konsumatorit, do më thëmë poleni nuk ngrin. Do më thëmë nuk e di se sa është konstatuar nga njëzit, po unë personalisht e nëzirë nga dhoma frigoriferike që është minus 18 gradë, poleni ngelet i shkrifot, nuk ka kristale ujë brëna, nuk ka kristale lagështire, se është ajë sa si e lagështire sa, nuk kryon kristale, shumë e këndshme, do më thëmë ajët nga dhoma frigoriferike, dhe mund të përdoret pa problem, do më thëmë dhe në 18 muaj, në qofse umbet relativisht shumë pak në bazë 6 mujorit e putje, po dherën 18 muaj ruan shumë nga elementët fillesar të tilën. Pasi të nxjerrim polenin, masa po. Ditë mund të përdorim atë për x ilaçin ose për... A, që në momentin e parë, sa më i freskë, sa më shpejt, aq më mirë, domethënë, s'ka asnjë që në momentin e parë, ka mundësi nga kurti akoma i polenit, ta fillosh ta përdorësh. Festim Basha, ka i koment, po të lexoj. Ishe i mrekullueshëm, po nuk më erdhi mirë se më bëre të reduktoj numrin e bletëve me pak se 150. Dhe pse jo më shumë, kur unë shoh të trica polenit. Faleminderit. Festimi më ngacmon, bo shaka. Di. Ja pranoj sa ka të festimit, ja pranoj. Flo Mirta, për shëndetje, dhe isha të dëgjoj Sokratin, një mendim në lidhje me përdorimin e antibiotikëve, pasi ka shumë detar që i përdorin, pa kriter, faleminderit. është një dhimbje madhe në fakt për... Bleta ka një sistem imunitar, ka aty në zorën e mesme të saj atë florën e saj, e cita kur është e shëndetshme, mundet dhe i përballon shumë sëmundjeve, jashtëmase shumë sëmundjeve. Doja të thoshja këtu diçka në lidhje me antibiotikun. Antibiotiku parandalusi domos. E kam përsëritur prapë, domethënë dhe masë e bëmi mërzitshëm, po nuk e kuptoj pse rekomandoj. Domethënë antibiotiku përsëritet akoma dhe tek njerëzit përsëritet 2 ose 3 herë në ditë. Te bletët fumidili B, po themi që ka qenë për nozematozën, për përsëritet çdo 4 ditë. Që do të thotë që një moment fuqia e antibiotikut bie. Dhe gjithmonë antibiotiku lë mbetje. Të cilat këto mbetje janë në favor të bakterieve që mund të ngjisi bleta mbas disa ditësh nga përdorimi i antibiotikut. Domethënë këtu futet ajo që s'më vret më bën më të fortë. Ajo që s'më vret më bën më të fortë është mbetjet e antibiotikut që ngelen në mjalt, në polen, në gjitha hapësirat e bletëve dhe nëse ngjit një sëmundje ngjitse bleta dhe ai bakter ose ai mikrob merr doza të vogla të antibiotikut në vend ta vrasi e bën më të fortë dhe kur të vim me të vërtet momenti që duhet bërë një terapi do të duhen doza shumë më të mëdha për ta luftuar nëse do luftohet. Prandaj ka një domethënë mbarvajtja e një bletiste. Prandaj duhen të gjitha hapat të ndiqen me përpikmëri, është shumë e rëndësishme. Streset ushqimore janë baza e gjithë problemeve. Domethënë shikon bletar që ushqejnë me shurup sheqeri në periudha që nuk ka fare polen. Poleni është ai i cili krijon mikroflorën në zonën e bletës. Nëse kemi mungesë poleni, bakterie të cilat ushqen me polen janë në rënje dhe në kohën që ushqehet bleta vetëm me shurup sheqeri pa shërbet të invetuar, pa shërbet me probiotik, të cilët ruajnë ekuilibrat në zorën e mesme të bletës, atëherë shkatrohen bakterie të dobishme që janë në zorën e bletës dhe
shkatrohet komplet ekuilibri i bakterieve të dojshme dhe gjithë mikrobeve ose protozoave si punë në zemës, do më thënë që është gjithmonë prezent në blet. Thjesht, i jepet mundësia dhe shpërten pse se nuk ka armikun e ti, nuk ka atë që ruan ekuilibrin brenda në zonën e bletës. Ky ishte mendimin për antibiotikun, nuk e di e kam harruar se sa vite kam, do më thënë, bëjë përdorur, e kam ndaluar të përdorur që atëre që doli jashtë ligjit, do më thënë që ndaluar antibiotiku, kam ndaluar e 16 vjetë kam përsegjen. Kuj që përpichem me bledhe, mos të kursem në transporte, vetëm për të gjetur ushqim proteinik, pretë mos kaloj strese për një kohë shumë të gjatë, pa polen, pa ushqim proteinik. Kjo është shumë e rëndësishme. Për gjitha periudat prodhuese të pjelljes së bletës. Domethënë, ata që rinë dhe vërejnë pjelljen e shikojnë që kur fillon një periudhë thatësire dhe një periudhë e cila vjen shumë pak polen ose është polen shumë pak cilësor, po të vëmbre lavrat 1-2 ditore, të cilat deri pak kohë më të parë, 48 orashin e parë janë të zhytura, lundrojnë në qumshin e bletës, do me thënë, e këthejnë kornizën dhe e shikon që lundrojnë në qumësh bletë, vinë një periud që ato lavra janë shumë të thata. Janë shumë të thata dhe do të thotë që nuk ushqen mirë. Në qofë se këtu vazhdojnë bletari dhe stimulon me shurup, shekeri, i cili është helm në këtë moment, dhe këto lavra ushqen me këtë lloj ushqimi, këtu kemi shfaqje kështu, do më thëmë, në 90% të rasteve kemi shfaqje të pesë amerikane. Do më thëmë, pesë amerikane, gjenë rastin, unë vazhdoj të kema të idejnë që prezenca e shumë bakterieve është prezent në gjitha bledhët, në gjitha bledhët, si nozema, si pestrat e ndryshme, ose shikojmë që mund të konstatojmë një bledhë së mund nga pesë amerikane që ka qenë për një kohë shumë të gjatë në park dhe nuk e kemi konstatuar dhe nuk ka infektuar nga asë një bledhë tjetër, me gjithë se pinujt në të gjithë i bënd e tjera, pse se nuk kanë mundësi të infektojnë bletët e shëndosha. Do me thëmë, janë në gjendje të përballojnë shumë nga këtyre, nga bakterje dhe mikrobe të cilat mund të marim nga jashtë. Do me thëmë, i përballojnë vetëm me sistemin e tyre imunitar të shëndosh. Florence, besoj se të përgjigja. Faleminderit. Shumë pyetjet e rrallës vjen nga Oniku. Çfarë mendimi keni për fletë dyllit të Argentinës? A i preferoni ata? Të them të drejten, nuk i njof. Këtu ku unë ushtroj bledarin nuk ekzistojnë. Nuk e di. Nuk kam shtem. Di këtë që kur fletët e dyllit vendosen në atë kohë që thash pak më lardo me them, çfarë do që ti vendosësh bledës, nga që bleda kur krijon dyll, kur janë të aktivizuara gjendrat e dyllit, nuk merret fare me fletën e dyllit, po e ka dyllin gatshëm, vendos mi fletën e dyllit edhe thur brenda natës. Ndërsa kur fletët e dyllit edhe ajo më cilësoria që të jetë, të vendoset në periudhë e cila bleta nuk ka aktivizuar gjendrat e dyllit, atëherë edhe pitja më e mirë mund të prishet nga bledhët. Janë shumë arsyet që ajo bledha nuk thurë. Edhe nga ngarkesa e varatozës, ngarkesa virale, ngarkesa e nozematozës, askosferozës, i shikojmë në praktikë, do më thënë, që gjitha bledhët që kanë ngarkesa shumë më dhe tire të këtyre lojeve problemeve, nuk thurin. Dhe pse nuk thurin? Kanë imunitet për gjitha këto ngarkesat virozat, paratozat, nozematozat, askosferozat, ulin ai shumë imunitet në bledhe që nuk mund të aktivizohet asgjë në trup, mesa janë mbaruara si bledhe. Dhe në bledhe të shëndosha, kur ka prurje dhe shikojmë zbardhje,
kam përshtypjen se qoftë kineze, qoftë argentina, se qoftë nuk e di se nga do vinë pitet, kur ka prurje, polen dhe bleta është e sëndeshme, do të ndërtoj brenda natës pas një lloj problemi. Tani nga ana cilës, nga ana e cilësis, në qoftë se ato vinë nga dyllrat pa disinfektuara mirë, ose kanë probleme tjera, është tjetër muhabet, po si cilësi, si cilësi, në qoftë se nuk ka ngarkesa të cilat i bëjnë keq bletës, nuk besoj se lozi në një rol tjetër. Do të thënë këtu bleta ndërton atë kornizën plastike që i vendosim kur ka kullot. Do të thënë ndërton çfarë ti vendosësh brenda, mjafton të jetë në gjendje të mirë shëndetësore dhe të ketë kullot. Pyetja tjetër vjen nga Ramazan Bregu, përshëndetje i nderuar, kisha një pyetje. Si i runi kornizët e depos gjatë dimrit? Në dimër s'ka nevojë për të ruajtur, për arsye se në dimër mola e dyllit mbi 18 gradë e ekspozuar për disa ditë me radhë, domethënë të ketë të paktën temperatura mbi 18 gradë për disa ditë që të aktivizohet. Në dimër nuk kemi temperatura të tilla, problemi më i madh i ruajtjes së kornizave është në pranverë, në verë, në vjeshtë. Domethënë kur hyn dimri më nuk ka s'ka nevojë të bësh asnjë gjë. Kur temperaturat janë 9-18 gradë nuk aktivizohet mola e dyllit. Në periudha të tjera ka frigorifer, në qoftë se çdo njeri nuk ka mundësi të krijojë një dhomë frigoriferike kaq të madhe sa të mund vendosi 200, 300, 400 depozita, 500 depozita me korniza. Ka frigorifer apo stafat që bletarët i sistemojnë në baleta depot me korniza dhe i ruajnë në frigorifer të cilat funksionojnë me ngrirje dhe ngrirje të thatë që mos ketë lagështirë, do më thënë dhe mos kemi mykje nga në temperatura shumë të ulta nuk kemi dhe lagështirë, kështu që në qoftë se temperatura është ruhet -2, -3, nuk kemi as probleme me lagështirën. Po dhëmat frigoriferike janë më ideale. Pastaj metoda tjera është qufuri që mund të përdoret. Edhe qufuri hyn dhe në preparatet ekologjike, domethënë përdoret edhe në disa fusha të tjera për mbajtjen e qoftë frutave të thata, qoftë në shumë aspekte. Domethënë qufuri nga momenti që digjet, kur ftohet, krijon kristale, të cilët me vendosjen e kornizave përsëri në blet, bleta ato kristale të qufurit i heqë, do me thënë dhe nuk kanë asnjë problem. Biles konsidero dhe një disinfektus shumë i mirë ndaj në zematozës dhe askosferozës, do me thënë vret shumë spore të këtyre dy sëmundjeve, dhe rolin e disinfektuesit në papjan. Do me thënë, kur janë pak depot dhe nuk javlen, do me thënë që dikush të shkojnë në dhomë frigoriferike, mund të përdorë qufu me djegje dhe ke një ruajtje shumë të mirë. Pyetja tjetër vjen nga Gentian Dymishi, një korniz me polen mund të përdoret për konsum njerëzor, edhe nëse po, mund të në tregosh se si? Jo, nuk e kam përdor në njerë, do me thënë nuk kam fyrë në atë të rritë nëzirë polenin nga hojet, nuk e di, do me thënë. Nuk e di, kote e fundit i kam djuar që përdoret. Jo, preferoj polenin i njom, do me thënë, edhe jam më sikë në ashtu. Nuk i kam jura saj. Alqe Gjavara, qëfa me ndoni për zëvendësuesit e polenin? Sa të besueshëm janë? Shiko, poleni nuk e zvendëson asgjë. Nuk e zvendëson asgjë, po është e keqja me vogël, do me thënë të përdoren zvendësuesit e polenit në periuda kur s'ka polen fare dhe ti i detyruar të ushqesh bletën me shqeto shurup shekeri. Do me thënë është me preferuar, do me thënë të përdoren zvendësuesit e polenit, se sa tjetë një sheqer, shqeto që është helm normalisht. Ato e zbusin pehane shekerit, si që ta është dhe më lartë, do me thënë, si do mos shërbeti invertuar, e ka pashin shumë afër mjaltit, nga moment që ka dhe plosus, gjdo tjetër hynë
mjafton të jetë i licencuar dhe të jetë i provuar, dhe më thënë mos mos vi nga Kina, mos të vi nga vendet licencuara, keq nuk bën, mirë bën, keq nuk bën. Se sa sheqeri, sheqeri është më i keq se çdo gjë tjetër. Shqeto sheqeri. Kështu që preferohen të kenë plotësues polen se sa mos kenë. Ky është mendimi im. Kalojm tek pyetjet tek Facebookut, ju ftoj që ta marrni edhe fjalën, ta kërkoni fjalën për të drejtuar drejt për drejtit Sokratit. Arterror në Facebook ka pyetje, kam disa bletë në kullot të gishtenjes. Mundet mi altin të heq në vend dhe me njëherë t'i transportoj, duhet që këto bletë t'i ndaj. A mund të bëj në të njëjtën ditë një heqin e bletë, heqin e bletës, dë ndarjen dhe futin e memes, së fekunduar tre transportin pas këti procesi? Po sigurisht që mund të bëhet, po. Sigurisht që mund të bëhet, mund të iqen kornizat me mjalt dhe të bëhet me njëherë ndarja e bletës. Ani vendosja me njëherë mëmës në jo se ka risje, nga momenti që bleta do hynë do transportohet nga aty, domethënë asnjë lloj problemi nuk ka për mëmë, thjesht nga që bleta nga transportet mund të nxehet jashtë mase dhe ka fazi të jetë në qendër të nxehtësisë, mund të pësojë në një asfiksi, po mirë është mëma të vendoset atje ku darja do ketë vendodhjen në përfundimtare. Domethënë mund të bëhet vjelja e mjaltit, mos kthehen kornizat në moment, për arsye se do t'i marri një farkoj e bletës që të pastroj të lëpi kornizat dhe është mirë do me thënë që mos ketë kornizat të lagura nga mjalt i vjel. Ato kornizat të shtohen më vonë, në basi t'i kënë sistemuar bletët dhe ndarjet në pozicionet ku do shkojnë. Po mund të betë në të njëtë ditë po vjelja edhe ndarja. Edhe vendosja e mëmës, në qofë se mëma e vjetër do largohet dhe do ngelet aty gjysma tjetër e cila do jetë pa mëmë, mund vendoset mëma dhe në të njëjtin moment, po, pa asnjë lloj problemi. Mjafton do të them brumi që ka kutia e që ruan mëmën, bletë mos jenë të afta ta hapin për të paktën 5-6 orë. Po mund vendoset në të njëjtin moment, po. Pyetja tjetër e Fjoralbës është si mund të ruajmë kornizat me mjalt gjatë dimrit? Kornizat me mjalt gjatë dimrit, në qoftë se janë të vulosura në një mas 90%, nuk kanë asnjë lloj problemi të ruajnë kudo qoftë. Në qoftë se kanë më shumë se 50% mjalt hapur dhe gjysma tjetër e vulosur, duhet të krijojmë kushte që mos ketë lagështirë, për arsye se mjalti e ka ato vetit që trej shumë lagështirën, dhe një mjalt i cili mund të ishte i pjekur, duke trejshur lagështirë, mund të filloj dhe të fermentohet dhe të kartohet dhe nuk është më i dobishëm për vendosur në bletë. Po në qëse ruhet në ambjent të thatë, për shumë, po themi, në një frigorifer të prishur i cili smer ajër nuk ka lagështirë, aty mund të ruhet edhe ai që është pjesërisht i hapur. Ndërsa mjalti vulosur 100% s'ka asnjë lloj problemi kudo që ta mbash. Pyetja e tjetër na vjen nga Arber Bajrami. Mëmrame, përshëndetje për Sokratin, morëm shumë këshilla të mira. Një pyetje kisha, si mund ta kthejmë polenin që i kemi marrë bletës pasi e kemi tharë? Si mund ta kthejmë polenin që i kemi marrë bletës pasi e kemi tharë? Si që thash më lartë, do me thëmë e polen ka umbur shumë nga ato vetit, po diçka ka ngelur. Do me thëmë proteina vazhdo në të ketë në sasit më dha poleni. 250 gram polen kanë në rreth 80 me 90 gram proteina. Mund të kthehet me shumë mënyra. Mund të thet duke u hedhur në pogaçe, mund të hidhet direkt në një hoje
në hojën gjitur me pjelljen, do me thënë duke e mbajtur hojën horizontalisht, e hedhin polenin për sipër dhe sërkasim me pak shurup që mos të bjerë në kohën që do të vendosim pingul kornizën, do të fosim në koshera. Nuk lejohet të hidhet në shurup për arsye se shurupin e konsumojnë dhe bletë e rritura dhe bletë e rritura nuk duhet konsumojnë, do me të në dietën e tyre nuk duhet të kenë më shumë se 2% polen, se aq është ushqimi i tyre proteinik në ditë, do me të në rreth 2% polen, kështu që duke marrë nga shurupi mund të marrë sasi më të mëdha dhe shkaktojnë probleme, vetëm në pogaçka dhe direkt në kornizë. Edhe është shumë e vështirë, do me të në dikur përdonin dhe pjata për të edhur polenin, po polenin e thatë është shumë e vështirë që bledhët ta marrin si për pjatave. Në pogaçe, në një brumatrice të trazohet mirë të bëhet unik në një pogaçe dhe mund vendosë. Pyetja tjetër na vjen nga Shqipëria etnike, me mbrëma para disa ditësh kam hequr dy korniza me polen dhe duhet t'i ruaj për pranverë. Tani i kam futur në bamak. A rezistojnë për pranverë? Tani për pranverë nuk e di përse duhen ruajtur, se në pranverë s'ka nevojë bleta për polen, se gjenë në natyrë, po më mirë do ishte të përdorin në muajt e thatë që nuk ka polen, duhet ruajtur në dhoma frigoriferike, duhet mbajtur në ngrirje të thellë. Në qëfë se mbajt jashtë poshërës, normalisht në betë shumë nga vetit e ti. Po është mirë të mbajt në ngrirje, në ngrirje të thellë. Alosh Agushi, a ka mundësi kur të vendos diafragmën bleta me hup mjaltin që ka në katin e parë dhe në të dytin? Po sigurisht, vetëm qoftë se ka shumë mjalt të bulosur, mjaltin e bulosur e ka shumë të vështirë bleta ta ngrenë nga, domethënë në qoftë se bleta është lënë jashtë masë e ngjeshur në katë parë dhe ka krijuar vetullat të trasha dhe i ka vullosur, e ka shumë të vështirë që ti zhvullosi. Po në qofë se mjalti është i apur, po sigurisht që do të largoj, po thuaj se që gjithë mjalti do të ngërën ka të dytë. Avni Ademi, ndarën e bletëve kur e banë, që ka praktikan? A praktikan të largosh nga parku i bletëve? Po praktikoj të largoj nga parku i bletëve, për arsye se me të shkuar në, do me thënë, normalisht preferoj që edhe mbretëreshat t'i prodhoj, do me thëmë bledhen që kam përgatitur për të prodhuar mbretëreshat, ta qoj atje ku do qoj nukleuset, dhe që mos kemi asë një loj problemi me qibugët, me vendosin e qibugët jenë të bënë me mënyrë sa më të qetë, sa më të pale kundje, pa shkundje, pa tundje, për arsye se në qëfë se qibugët i vendosim jo 24 orësh në fundit, po pak më përpara e dim që akoma janë duke u zhvilluar antenat e bletëve dhe antenat e bletëve janë shumë rëndësishme, lozin tre role shumë kryesore në ecurinë e mëmave, ashtu siç dhe të bletët, dhe preferoj domethënë që mëma të prodhoj atje ku kanë ndërmjetësuar nukleuset. Me të çuar nukleuset, vendos qibugët të cilët duan maksimumi 16-20 orë që të çelin. Dhe kjo bëhet dhe për arsyen e fekondimit të mëmave me meshkuj larg parku tim, do të thotë mos kemi asnjë shans se momiksi e bën në park. Kështu që preferoj t'i largoj po. Ibrahim Vishaj, një bletar me shumë përvojë dhe shumë i nderuar nga Deçani, me këto temperatura tropikale edhe bletarët më të mirë nuk mund t'ja dalin. Suksese. Keni një koment për këtë shkrimin e Ibrahimit? Jo, s'ka faj. Ashtu është. Kemi edhe disa pyetje tjera. Ortion Vzhari, me mbrëma ju falenderit shumë për këta informatet që në transmetuani. Pyetja është, bëtë që janë me 7 korniz mis dhe 5 pjellja, a mund të shkoj në kolot dhe si veprohet nëse po?
Shiko, në qovë se janë kullota të cilat nuk zhvillojnë shumë bletën më, sigurisht që mund të shkojnë. Unë biles këto ditët e fundit nga shokët e mi që kam bërë vrapjeljen, rekomandoj që t'i heqin fare katet e dyta, me gjithë se ka goxha popullsi. Bletët të shkojnë në malë të ngjeshura, mund të marrim mjaltë akoma dhe mund të marrim mjaltë akoma dhe nga një bletë djeqe, sidomos kur jemi i kaq herët akoma në sezonin e mjaltit, nga moment që nuk kemi më shumë popullsi, sidomos bletët që punojnë kullotën e mënjës dhe reduktojnë paka shumë pjelljen dhe bleta fillon dhe bje, edhe të kemi një katë e gjysmë me mizë, mirë është të ngjeshëm në katën e parë. Të ngjeshëm në katën e parë që në qoftë se kemi shpresë për kullota më të dobta, të frenojmë dhe pak atë pjellorinë e mëmës e cila pjellja, si që dim, konsumon shumë mjaltë, dhe të kemi shansë një moment nga çdo bletë të marrë 1, 2, 3, 4 korniza me mjaltë, pse jo. Dhe ta mbajmë aty, do me thënë mos ta lejojmë, do me thënë që të hapi shumë pjellje dhe ta konsumoj. Nuk e duam shumë pjellje, na duhet mjalti dhe bletën e mbajmë të ngjeshur, pjellja tjetër reduktuar në 3-4, maksimum 5 korniza, dhe ato 5 korniza tjera të jenë dispozicion për të pozitor mjaltë. Si shnohet në kullotat të vjeshës, do me thënë në kullotat të marës, në kullotat të shqopës, nuk mund të qojmë një bletë cila ka 10 rrugëmis, ta qojmë me katin e dytë. Duhet që ato mjaltë që vendosin, të mund të apjekin shpejt, të mund të apjekin, të bin mjaltë, të vullosin që të kemi mundësi ta marrin, ndërsa duke lejuar më shumë korniza, shumë tepër korniza nga shpulon me mizë, bleta mund të ketë prurje të mëdha në ato periudha, të cilë shumë mjaltë, dhe një moment koha të ftohe shumë me i hershëm, dhe ai mjaltë i hollë, i shpërndarën për korniza, të thartohet dhe të doj, të duhet i bëhet vjelje artificiale që të ikin nga kornizat, që mos të ngellet i thartuar në kornizat që në duhet për vitin tjetër. Çdo bletë mund të shkoj në kullotë. Mjafton do me thënë të lijen ai korniza brëna sa mbulojnë me mizë. Sidomos kur nuk ka perspektivë zhvillimi, nuk ka asnjë lloj problemi. Bleta mund të nxjerrë pjellje, mund të nxjerrë mizë në kullotë dhe vendosi mjaltë sa ka mundësi. Një ndjekës në Facebook me DFE Morina pyetje për bletarët në rrethin e Ballkanit i shoh se krejt bletat i ushqejnë, pse këtu në Gjermani nuk ushqejnë, këtu nuk lejohet. Jo, nuk ka nuk lejohet, jo. Jo. Në Gjermani kam qarë se nuk lejohet. Jo, nuk besoj se shumë nga ushqimet që përdorim dhe ne në Ballkan vin nga Gjermania, dhe nuk besoj se thjesht i prodhon Gjermania dhe nuk lejohet të përdorin në Gjermani. Po thjesht gjermanët kanë kullota shumë masive. Kanë pyje të cilat kanë prodhueshmëri shumë të madhe mjalti, kanë shumë kultura bujqësore, kultivojnë shumë kultura bujqësore e shumë mjalt dhënëse. Kështu që nga momenti që ka ai shumë kullot, së është nevoja të ushqesh. Do me thënë, edhe unë të thëmë të drejtën shumë pak erë më bje rasi, do me thënë të ushqej bleta, sidomos në pranverë. Do me thënë shumë rallë, vetëm kur janë vitet të jashtë zakonshme. Bletët po të fajtë se esin vetë për arsye se kam bërë një përzjedhje të vëndit ku pozicionoj bletët dhe me kullotat që ndjekë që nuk është nevoja fare të ushqej bletë. Kështu që nuk është standarde që Ballkana si të ushqejnë bletët. Varet se ku je, varet nga konditat, varet nga kushtet dhe kullotat. Dhe kullotat sidomos edhe ato vjeshtjake që krijojnë depozitat e mirat mjaltit për dimër dhe fillimin e pjelljes, po edhe të pranverës. Celmik Vilmishi për në pyetjen e rrallës në Facebook, këtu në USA, Columbus, Ohio, janë kushte shumë të mira për mbashtrimin e bletëve, por përdoren shumë pite plastike. Çfarë mendimi keni pra fletë dyllit plastike, po fjalën?
Po, po. Çfarë mendimi keni? Dhe e dyta, diafragma vendoset sipër katit të dytë dhe sipër ti vendosen gjysmë katit. Mendimi juaj, faleminderit edhe një herë për ligjëratën. Kornizat plastike kanë një nuk ka asnjë problem të përdoren për arsye se materiali nga i cili prodhohet është për ushqime, domethënë për domethënë rekomandohet për katër kritere që mund vendoset ushqimi, por ka edhe një diçka tjetër këtu që bleta nga momenti që hyn çdo gjë e re që hyn në koshere e propolizon. E propolizon, e vesh me dyll, kështu që normalisht me kornizat plastike asgjë nuk hyn në kontakt. Siç shikojmë kornizat e drurit që janë në ngjyrën e drurit kur vendosen në koshere dhe mbas 2 muajsh kanë marrë ngjyrën e verdhë, për arsye se bleta e ka propolizuar, e ka sterilizuar, e njëjta gjë ndodhet me kornizat plastike, domethënë nuk ka asnjë lloj problemi në cilësinë e mjaltit. As problem me pjellje. Asnjë problem, për arsye se fillon ndërtohet, propolizohet dhe lavrat e bledës nuk vijnë fare në kontakt me kornizën plastike. Tani për vendosjen e diafragma normalisht vendoset gjithmonë vetëm në katën e parë. Nuk ka asnjë lloj kuptimi të vendoset në katën e dytë. Sasia e pjelljes nga MM nuk është më shumë se 7 korniza cep-mu-cep. 6 korniza cep-mu-cep, 7 korniza cep-mu-cep. Edhe ato 10 korniza që kanë dispozicion poshtë janë më se të mjaftueshme që bleta të vazhdojë të zhvillohet normalisht. Shikojmë edhe në Kanada, edhe në Gjermani, edhe në gjithë botën, mund të shikojmë 5 katë sipër katit të parë, po diafragma vazhdon të jetë aty në katin e parë. Nuk, domethënë, nëse do të marrësh mjaltin maksimum nga bleta, diafragma duhet ta kesh në katin e parë, më katin e parë dhe bleta e përdor vetëm për pjellje. Dhe gjithë katet e sipër ju përdor për mjalt. Ndërsa duke i vendosur diafragmën në katin e dytë vjen një moment që shikojmë gjithë bletën të mbledh në katin e dytë dhe kati i parë është bosh. Kështu që nuk ka kuptim të kemi kot kate në bletë të cilat nuk shfrytëzohen nga bleta. Diafragma mbi katin e parë, edhe i shtojmë katin e parë përsipër, i shtojmë të dytin, i shtojmë të tretin nëse është nevoja. Nuk funksionon në asnjë vend të botës, domethënë diafragma mbi katin e dytë, diafragma në katin e parë. Aty los rolin që duhet, atë rol ka të mbaj mëmën aty ku duhet, të jetë një fole organizuar, mëma mos jetë nevojshme të bledhë 20 korniza çdo ditë që të kontrollojnë nëse ndonjë grup bledhësh ka tentuar të bëjë çibuk. Një shpërndarje pjellje në 15 korniza, ndërkohë që s'është nevojshme domethënë të ketë pjellje në 15 korniza pjellje që po ta mbledhësh të gjithë bashkë, është pjellje e 6-7 kornizave, kështu që e lëm atje në katë parë, është më se mjaftueshme. Dhe në qoftë se vin një moment thonë bletarët që bleta u bllokua në gështin nga poleni, le të bllokohet bleta nga poleni. Bleta e ka kapur atë popullsinë, ka gjithë gjeneratat e popullsisë dhe tani ka ardhur kuat mbledh një art. Dhe me të mbaruar kullota, dhe biles është e kërkuar të bllokohet një moment bleta, se duke u bllokuar konsumon shumë pak dhe kemi mundësi të marrim tepër prodhim. Dhe me të mbaruar kullota, me një kullot shumë të vogël, gjithë atë polenin që ka depozituar dhe ka bllokuar bleta në katën e parë, do ta kthej në pjellje. Do ta kthej 100% në pjellje, domethënë me kullot shumë minimale nektari, vetëm me polenin që ka depozituar në katën e parë, është i mjaftueshëm domethënë që ta kthej gjithë në pjellje. Kaq kisha për pyetjen e diafragmës. Faleminderit Sokoli. Nuk ka asnjë rregull apo ligj që ndalon ushqimin e bletëve në Gjermani. Por ata kanë kullota shumë të mira dhe nuk kanë nevojë të ushqejnë. Por edhe në Gjermani, shumë bletar ju plotësojnë rezervat dimërore në shkollat qytetësore. Sigur se fatë dhe ju ma herë së këtë mesajnë. Gentian 2000. Shiko e kemi parë, e kemi parë. Po, urna.
Shikojmë mbledhritës shumë të famshëm, të cilët funksionojnë në Kanada, në Amerikë, dhe i shikojmë kovat e ushqimit një moment nga koriku e tuti, ku mbarojnë kullodat kryesore, e që mund të ushqen dhe me nga 30 litra shurup që të nxjerrin dimrin. Dimri në disa zona mund të qasi dhe 7-8 muaj, mbledhët i fusin në magazina që në fund shtatorit dhe nxjerrin në fund të marsit. Dhe ushqimi është sheqer, po nuk është thjesht vetëm sheqer. Janë sheqer i invertuar, i pasuruar me probiotik e të tjera, tjera. Po ushqejnë, do me thëmë, dhe bletarë më të famshë në botës. Edhe bletarë që ka nga Amerika, ka bletarë që ka nga 20.000 koshere dhe sigurisht që ushqejnë në periudat caktuar. Pyetja rallës në zëmë vjen nga Gentiani. Në këtë periudhë, me çfarë trajtoni bletën kundër varroës? Në këtë periudhë, e vërteta është që nga dhjetori deri tani, që ishte terapie fundit, unë nuk kam bërë asnjë terapi tjetër. E vjelja që presin të bëhet në fillim ose nga mes i korikut që do vijoj, aty do bëhet një lehtësim me acid oksalik me pika dhe me shurup pa jo receta e njohur domethënë. Dhe një moment kur të reduktohet akoma më tepër pjellja, shkojmë në acidin oksalik me spërkati atë recetën e doktor Blum Aleksit. Këto janë, do me thënë, deri në fundë në gushtit. Përnderi shumë, atëre juftaj dashur djekës online në zëm, të merë në fjarën, atë i drejtoni drejt për drejti me pytje, lasë pjatët, se në smini për në fjarën, për në smirë, orna. Rama. Mirëmbrëma të gjithëve, mirëmbrëma për Jonaim, mirëmbrëma edhe për Sokratin. Tash, si zakonisht, unë e një 17-18 pytje për në fund. Banë 35. Po, u bëmë. Po, dhe i bim shkurt. Tash, diafragmën që folëm tash bashkë në fund, diafragmën që e vëndojmë të kati parë, ajo që blokohet me polena, ka gjasa për rëjtja, duhet të kontrollojmë ko mas ko, apo jo? Jo, s'ka asë një shansë, jo. Asë një shansë. Se gati është blokuar komplet, nuk kanë ngjela stërë të kornisa pjellë tash. Nuk ka nevoj fare, jo, nuk e kontrollon fare për rritja. Iqë fare. E vetë blokohet, sa më shumë blokohet, a shumë mjaftë do më nështë. Tamë. Dimërimin faktikisht në që e bëjmë të bletës në Sky, e ngushtojmë, apo e ngushtojmë në mes me dy ansore të asaj styropolë që ka i themi në styrodolë. Mirë, nuk u dëgjove fare, kjo pyetje nuk u dëgjua, nuk e di, bëri shumë shkëputje dhe nuk u dëgjua, nuk e di në që ose dëgjua nga Naimi, po unë se dëgjua. Po, dimrimin kër e bëjmë të bletës, e bëjmë në mes të shëqërisë duke i lanë nga një kornisë anësh për qarkullim aeri, apo e dërgojmë kretë mjë anë? Jo, unë e bëjmë në mes, edhe e blokojmë majtë të zjatës me polisterol të fort, të trasht, të cilët bletën në dimën nuk e pregjim fare. Në 5 korniza, në 6 korniza, do me thënë një bletë me 10 korniza, me 10 korniza mizë në fundet të orit, në fundet në ndorit, kur unë bëj për mbledhje në bletëve, se atëre është momenti këtu për të bërë, e mbledhë në 5 dhe në 6 korniza, do me thënë, miza nuk lë asë një centimetrë katëror të atyre kornizave të pambulluara. Dy kace, në 5 korniza, në 5 korniza në katën e parë. Dy kace nuk dhe qëtë parë. Dhe me thonë nuk dimroni me dy kate. Jo, në asë i bëndë. Okej. Edhe përsi për plasmas përdorish më këtë? Shiko, tavanet tona kanë 4 ajrus, 2 për para, 2 mbrap. Edhe tavani ka një hapësirë 5 cm. Vendoset një plasmas, po nuk është vetë një plasmas. Është një izolator i cili ka 2 fije plasmasi dhe ka një shtres në dërmjet dhe 3 mm, i cili është një izolator shumë i mirë për që si keq i temperaturës, do me të në është izolator, është një material që qëtë foam, përdoret
të këta që, për, që shtrojnë laminated, laminated është ajo parketi, parketi falso që përdore, e vendosë në njëtë që mendos. Po, atë vendosin ndërmjet atyre dy plasmaseve, edhe edhe gjithmonë l2 po. Dëgjojmë? Po, kam rregullosh. L2 gjis nga ana e mbasme e kosherës e hapur, domethënë ja fiks kjo domethënë, e gjeti Naimi. Shkosi është bleta e dimëruar, lagështirë brënda nuk ekziston jashtë mureve të felizorit, mund të kemi lagështirë, por nuk na intereson fare, domethënë është jashtë gjojit. Edhe domethënë kjo është një pamje bletës në dy shkurt, dhe që këtu e tutje fillojnë hapja avash e bletës. Kjo ka dimëruar me 5 korniza mizë, në dy shkurt ka 5 korniza pjelli. Shumë mirë. Edhe gjithimi pranveror, gjithim në formën koloni. Po. Në formën koloni, që thatë. Dhe me thonë, po, po. 5 korniza poshtë, 5 lartë, i vëndojmë aty astirodolin anësh edhe poshtë edhe lartë, apo si ngjelë këtë situatë? Se nuk e patë atë kjartë në fillim. Kemi 10 korniza mizë. Edhe kemi 8 pjelli. Pa? Marim gjysmën, e këthem dhe vendosim si për gjysmën sjetër. Po, anësh? Po, nga një ranë e bletës. Do me thëmë, kryojt një boshlëk aty, kryojt një boshlëk 5 korniza poshtë, 5 korniza lartë. Aty tani, kur jemi herët dhe kemi hojët të ndërtuara, mund vendosim hojët të ndërtuara, një poshtë, një lartë. Në qëfë se s'kemi dhe të primisht do vëmë fletë bylli. Dhe vazhdojmë me polisterolin dhe poshtë dhe lartë, që mos kemi humbje të temperaturës. Dhe vazhdojmë të mbajmë non-stop izolatorin nga lartë, atë plasmasin me izolus. Dhe më thonë, stropon edhe poshtë edhe lartë atë izolatorin, edhe poshtë edhe lartë e vëndojmë. Në qofë se është shumë herët në pranverë, në qofë se është, do me thëmë, janë bletët cilat kanë ardhur pak më vonë që u shngrorur, po, a mund mos vendosen fare, jo, s'ka nevoj. Për arsye se temperatura ka një tendencë që të shkoj lartë. Vertikal, po, vertikal. Kështu që do shkoj lartë edhe do përplasë se diku lartë dhe prapë do kthehet aty anash, kështu që nuk kemi problem me ftoje, po me ftoje të bletës. Dhe nuk kuptohet që bleta ka arritur në një sasi mize që mbulon jashtë mase shumë mirë, dy korniza më tepër nga 10 që mbulon dhe më përpara. Po edhe mos ta mbuloj prapë s'ka problem. Natën që të bën ftohtë, për shkakun mund të mblidhet prapë te kornizat me pjellje aty ku ishte fillimisht 10-çe. Edhe kur të ketë mundësi hapet, domethënë e bëjmë këtë që t'i japim pak hapësira bletës ditën që punon, që ngrohet pak koha dhe të reduktohet prapë natën. E hapim me terezi. Kur ngrohet koha mund të shtojmë dhe nga dy korniza lart, dy korniza poshtë. Dhe thurje në përgjithësi te këto korniza kur vendosim pjetë të reja bëhet në përgjithësi lart në katën e dytë. Atje bleta thurr, se atje ka tendencën të shkojë temperatura. Dhe her pas here, bazë çdo kontrolli, çdo kornizë që thurr dhe i pjell mëma, kornizat e reja i zbresin poshtë. I zbresin poshtë që mos lihet bosh kati. Një moment bleta mëma do ta lë katin komplet nëse ne nuk vazhdojmë ta mbajmë me pjellje poshtë me pjellje lart. Domethënë preferon gjithmonë kuptohet ngrihet në katin e dytë, atje është temperatura më ideale, atje. Kështu që në çdo kontroll që bëjmë dhe gjejmë hojën e re që kemi vendosur lart të pjell nga mëma, mirë është domethënë ta ndrojmë, ta zbresim poshtë dhe lart të zvendësojmë me një kornizë tjetër dhe kështu duke zgjeruar bletën çdo herë që e kontrollojmë, duke zgjeruar derisa të arrim një numër unë kur e bëj kur bleta ka 6 metra rrugëmis, pastaj vendos diafragmën e bletës. Domethënë i zbres 5 korniza, 6 korniza pjellje poshtë sa më të hapur, i lë atë sa më të mbyllur lart, edhe i vë vendos diafragmën dhe kontrollet më bën vetëm në katën e parë, nuk bën më në katën e dytë. Për fund pyetje provokuese, se tema jote është sonte punimi me shumë bletë,
Po kjo metode jote sikur shumë kontrola do, do më thonë gradualisht duke ashtu nga një, duke hip lart, duke i zrip posh, do më thonë marsi edhe prilli na do një 15 kontrola gjatë kësire okay, jo, kjo, kjo në fakt, kjo në fakt u futë qikë shumë pjuk se nuk ka të bëj me bletisten e madhe, po ajo që duhet të parasysh a i ka bletisten e madhe është diafragma. Me diafragmon bën 2 maksimumi 3 ndërhyrje dhe nuk meresh më fare pasaj. Ndërsa këto janë pak, do me thëtë se unë ku përshkroj dhe them që për ata që stanë në flet është u korniza dyllit të ndërtuara, kuptohet që është për ata që janë pak më amatorë se për ata që blejnë blet dhe, dhe skanë në korniza të thurura të vendosin e katë në dytë dhe mund të abojnë me këtë mënyrë. Kështu që nuk i drejtoj profesionizme me shumë blet kjo, kjo. Po nga që një moment na imi ma pati thënë që doja të ma përmëndrës do me thënë e futa kështu pyk si në temë. Shumë rregull, falënderit shumë, e dëgjohemi ndërkohë. Falënderit shumë. Zotëri Saliu ka kërku fjalën pak më herët. Jo, ka dalur. Sali vetëm ka dashur me siguri ta përshëndes. Unë ju përshëndes, falënderoj Sokratin për ligjëratën e mrekullueshme dhe na imin për organizimin, unë ngritëm të të herët edhe duhet shkoj. Na përshëndesim shumë Zotëri Saliu. Ju ftoj ta marr një fjallën e ta pyt një Sokratin. Jahiri, sa po në ardhe një pytje në zonë, për shëndetin dhe ruar Sokrat, për ata që nuk kanë ku të ruen kornizat, si me ndonë, a mund të ruen kornizat duke i vendosur tavan në bibletet? Tavan mi bledhët në që mënyrë, do me thënë... Si mund t'i ruem kornizat duke i vendosur tavan? A mbi tavan, thët? A mbi tavan. Shiko... I thash më përpara metodën e ruajtjes së qufurit, do me thënë mund të përdori së qufur, mund t'i fusi në një zonë frigoriferike çdo 15 ditë, do të them ti futi të lë për 24 orë ti nxjerri prapë. Tani si për bledhe nuk e di se si mund të ruajmë bledhët. Nuk e di. Do të them ato kornizat. Se sa të izoluara, se sa nga të nxehtit, sa nga kushtet, po do të them gjendet mënyra ose futen nëse nuk ka një dhomë frigoriferike të madhe, mund të fusi pa nga pa kornizat dhe çdo 15 ditë përsëris, ose i vë katë njëra mbi tjetrën dhe i bën me squfur dhe mbaron aty. Domethënë, nuk ka mënyrë tjetër. Unë nuk kam mënyrë tjetër, domethënë, nuk i di këto mënyra tani. Unë si përbledh dhe nuk mund vendos korniza se bletë çdo një muaj shkojnë në një vend tjetër. Nuk e di se si mund të jenë depot me korniza si përbledhve të tjera. Sokrat, bën izolimin e mbretreshave gjatë kullosave? Nëse po, si e bën? Jo, nuk e bëj. Nuk e bëj. Çfarë mendimi ke për ata si e bën izolimin, gabojnë ose? Për varatosën ata që e bëjnë besoj se bëjnë mirë se e bëjnë, po për në kullosa nga që unë kam kullota të një pasnjëshme nga prilli deri në nëntor, nuk dua të kem deficit pjellje, do me thënë nuk duhet të kemë deficit gjeneratave të ndryshme në pjellje, për arsye se një moment mund të shpëtoj edhe bleta mosëri më këmbë të kur, do me thënë bletat produse i kemi atje, dhe në qofë se deficitet janë shumë të mëdhaja, bleta nuk është më përkullot tjetër. Ja, biles në periudat të caktuara, ato bletë ndimëse që përdorim, i ndihmojmë dhe me pjellje, do me thënë, i ndihmojmë me pjellje dhe me që të vazhdojnë të jenë fuqishme. Nuk mëma kur vjen mjalti blokohet vetë, nuk është nevoja ta eqesh. Dhe bleta normalisht punon mirë në mbledhje të... punon vrullshëm deri sa ka pjellje të hapur, do me thënë, pjellje e hapur është stimulimi i bletës për punuar. Nga moment që nuk ka pjellje e hapur, bleta ndalon të punojë. Kështu që heqja e mëmës do ndihmoj vetëm 9 ditë, 10 ditë, 11 ditë. Pastaj aty e tutje bleta nuk do dalë më përpun, do dalë shumë pak përpun. Dhe rendimenti bie jashtë masë mbas atyre ditëve. Dhe akoma edhe për mbledhjen e polenit të shumë, domethënë bletës,
pjellja e hapur është stimulimi më i mirë për sjell sa më shumë polen bletët në zgjua. Edhe për rojitjen akoma, se doja ta thoshja dhe harova një moment, është mangë i rojitjes, nga që mëma fillon dhe redukton pjelljen, që të preokupoj sa më pak bletë në ushqimin e pjelljes, redukton pjelljen dhe bletët fillojnë edhe mbajnë energjinë. Në qofë se, i heqim gjithë pjelljen e mbyllur bletës, dhe i androjme pjellje të hapur nga bletët tjera, bile se dhe më shumë pjellje nga qëkishtë, në qofë se ka 8 pjellje, 9 pjellje, ne t'i vendosim 13 pjellje të hapur nga bletët tjera, bleta në atë moment do të ndaloj rojitjen, se fillojnë bletët gjitha preokupojnë me ushqimin e pjelljes dhe fillojnë dalin prapë në punë për sjelljen nektari dhe poleni. Në kjo është një konstatim i imi, asë e kam lezuar, asë më manduar njëri, po do më thëmë funksionon. Thjesht duhet të kesh kohë të rish të shkundesh kornizat me pjelljet mbyllur, të zgjidhësh pjelljet hapur nga bletët tjera, t'ja vendosësh, prandaj unë i këpus një rojitje artificiale dhe mbledh mendjen, edhe gjithë se cili me mënyrën e ti, ka mënyra plot, domethënë, po edhe kjo është një mënyrë për shmangjet e rojitjes, domethënë ndrimi i pjelljes mbyllur me pjelljet hapur. Marie Glen, ju thotë, allon kam një pyetje, e ftoj Marie Glen ta marr fjalën, aktivizojem lutem mikrofonin Marie Glen. Dëgjohet? Me mbrëma njërë, urime, suksese, ju ndjek gjithmo, dhe jam një fanse dhe aq më keni frimëzuar dhe aq më jep një kurajo për në bletës asë keni një den. Me Sokratin kam rëdhe një shumë të mira dhe e njovë dhe më këshilon ditë për ditë. Unë kisha goxha pyetje, për do t'i shkurtoj pak. Për ne, Sokrat, se ti u dhe tonë dhe ishte këton, për ne që nuk ishte këtojmë bledhet, vetëm njerë duhet ti vjelim, dhe tjetra ishte që për neve që jemi 1200 metra mbi nivelin e detit, po ju flasë në Erseka, ndarjet, gjë në qarë periude mund t'i bëjmë ne, ndarjet me mama ose me mini nukleus që pa aplikoj unë tani. Shiko, vjelja ka të bëj me kullodat. Në qofë se ke kullodat një pas njëshme në zonë, që mund të vjelësh dhe dy herë, mund të vjelësh dhe dy dhe tre herë nga njëta kullod, do me thënë ka vitaj të mbara që kullodat që në përgjësi zgjasin rreth 20 ditë kënë zgjatur një muaj me kushte ideale dhe bletarët kënë vjelur dhe dy dhe tre herë të një të mbletë nga një kullod dhe vetme, po në qofë se ke dhe kullodat një pas njëshme për sëri mund të vjelësh, do me thënë vjelja nuk ka të bëj me ka të bëj me vëndin, se që kullota afron. Neve nga që një vënd i caktuar në afron një kullot caktuar dhe pasaj s'ka më zi të edhri jemi detruar dhe më të në që stektojmë. Kjo është qëllimi shtektimit edhe për të mbajtë bletët në formë, ose bjen nga populacia, ose reduktojmë pjelljen. Shumër bëjmë shtektime për shplodhjet të bletës, dhe më të nga një kullot shumë e fuqishme, shumë kullota e hedhin bletën për arsye se bie me turi, që i themin e nga plora në mjalte dhe blokon pjelljen, kështu që bleta në basë 20 ditë është fillon dhe reduktuhet, shkojnë në kullota të mesme që kanë shumë polen që të rigjeneroj pjelljen, që të jetë në gjindje për shkuar në kullot tjetër. Tani ndarja është shumë personale, do me thënë, është si pas vëndit, duhet të njohësh vëndin, duhet të dish kullotat që vjojnë, do me thënë, se kur, deri kur ka zhvillim bleta në atë vënd, nukleuset për mua gjithmonë dyhen bërë sa më herët që ta lejojmë kushtet klimatike të zonës, që të kenë mundësi do me thënë të kapin atë popullsi që duhet për dimëruar, dhe atë di çdo njeri në vëndin në zonën e ti, unë nuk mund të di se çfarë kullot është ka zona jetë që të tem që ti duke krijuar një nukleus sot, do jetë në gjendje deri në fund gushtit të kapi një popullsi 6-7 rrugëmiz të mira të ngjeshura dhe 3-4 pjellje të mira. Atë nuk mund të them, atë mund të shikosh ti çdo vit se ku i ke kullota, deri kur i ke kullota, sa temperatura vijojnë në çdo periudhë etj. Kështu që unë nuk mund të sigjuroj se deri kur mund të bësh ndarje. Po, gjithsesi, në qofë se ndan bletë shumë të mëdha,
Do më thënë, qëse në danë një blet me 10 rukëmiz, e cila ka 600 pjeli, sigurisht që mund të ndarë dhe në gusht. Edhe duke i vendosë një mund të gashme. Gjithmonë me mund të gashme. Gjithmonë me mund të gashme. Po ka të bëjt, do më thënë, se me sa rukëmiz do të bësh atë ndarje. Do më thënë, do të bësh me 2 korniza, do të bësh me 3 korniza, do të bësh me... Kështu që... Këto, do me thë... Sacia e rrugve me mizën e pili nga beta që të ndash në periudat të ndryshme. Herët në pranver, mund të përsh nërje me dy koroniza dhe ajo jetë aftë, do me thënë që të bërë. Po në kori këtë këtë disë si do jetë e curia e saj e kulotës që ke dhe e koz dhe e poleni që vjene gjitha këtyre. Normalisht një bletar duhet të bëj një gjiro vjetore edhe të mbaj shënime dhe të ditë me thënë se ku gjëndet në çdo moment, në çdo periud kohore. Po flasë gjithmonë në data 10-15 në Vjelimari, pas në datë, si do mos përbet me dukat, ato duhet të ndaj. Edhe me më më të gachme. Ato me dukat e normalisht, po. Vetëm mama e gatshme u dëgjua nga pyetja që bëre, nuk u dëgjove. Përse i të lutë të pyetje? Do me thënë, po, në darje që do bëjun, që mendoj në ato që janë ishë me dy kate, Vjelin Mjaltin, edhe ato besoj se dua dhe t'i ndaj. Ato mund t'i ndash pa problem fare. Do me thënë, se, po se saksove se qa do të ndash, nuk mund të sugjeroj njëri, por është pa problem fare, domethënë në mes korrikut, në fund korrikut të ndash një bletë e cila mund të ishte me 20 rrugëmiz mbas vjeljes të jetë me 12-13 rrugëmiz, e ta ndash në mes, super normale, pa asnjë problem. Edhe ato bletë që ndam neve në maj, ato kanë arritur të kenë 4-5 pjellje, ato nuk dua t'i bezdisu. Po, okay, pse ato që u ndanë në maj kishin gjithë pamë për para, po ato që do ndajnë, në që se do ndajnë me të njëtën sasi mize, ato nuk leuse, në korik mase nuk do beshin. Do me thënë, kura jo nga maj deri tani ka rritur, ati ku ka rritur, a që do ndajnë në korik, mund mos të arritur, ati ku ka rritur, a që ke ndarë në maj. Në rek, ka që kisha unë, të faleminderit dhe të lodhëm, se të dëgjuam, dhe e lodhëm, Sokratin. Shumë faleminderit, ju uroj dhe të gjithë suksese dhe gjithë mirat. Marinkrejt, ndërëj të morë pjesë me pytje, edhe me qenë se i e shtrit, të uroj shërim sa më shpejt, edhe përshdo më të rallës, atyren Ervis Mema, përshëndetje Sokrat, përshëndetje Ervis. Përshëndes për eksperiencën që ndatë me ne, edhe me ne dhe dhe thjeshtësin që të karakterizon është kënaqësi t'ju ndëgjosh. Faleminderit Ervis. Bëjë Ramadani, përshëndetje Sokrat, receta e oksalikut në Greqi. Receta e oksalikut në Greqi. Recetat e kartonave që përdoren këtu me sasi shumë të madhe, do me thënë dhe e kanë si sport kombëtar, do me thënë shiritat oksalik dhe glicerin me kartonë. Vijojnë nga 450 dhe në 600 gram acid oksalik në 1 litr glicerin. Ani mënyra përgatitjes është këshu, do me thënë zefet acidi oksalik maksimumi dhe në 65 grad. Tu përdorin termometra nga to që përdorin kuzhinjerët që zhytet termometri bërna në lëngë edhe të tregon fix temperaturën, është mirë mos të i kaloja të temperaturë se aty kemi dhe shumë avuj të acidit oksalik ku shtohet në glicerin. Trazohet mirë deri sa të tretet acidit oksalik. Mund të ruhet ajo temperaturë e migmës që është krijuar, do me thënë, dhe fillojnë dhe zhytën shiritat e kartonit një nga një, edhe duke parë në gjyrën e kartonit nga e bartë të betë kartoni i regjur, të më të një do të thotë që u regjë, edhe duke shtuar kartonat duke shtuar, në basi kemi zhytur gjitha të sasi kartoni që duham dhe shtuar, i lëmë të kullojnë,
i lëmë të kullojnë dhe relativisht të thajnë për qofte dhe për një ditë, domethënë, dhe të nesmen i vendosin në blet. Nuk duhet të kullojnë dhe nuk duhet të jenë të lagosh, domethënë, nuk duhet të kemi gliserin që të rjedhi. Mbas disa orë, domethënë, nga krimi, shikojmë dhe kristalet e acidit oksalik të cilat beshin si përfajit e kartoni dhe është ajo që relativisht bën punën gjithë punën me pafjell. Kjo është një nga recetat e acidit oksalik. Pastaj e përdoret dhe me pika. Ajo receta klasike 80 gram acid oksalik, 400 gram sheqer në 1 litër, shtohet në 1 litër ujë. Edhe hedhim nga 2.5 cc në çdo boshllok. Në dimër. Këto janë dy më recetat më klasike që përdoren. Mirë, pyetje nga Sokoli, si i dimnon bletet? Me koshere me fund të hapur, vetëm me rrjet antivaro? Gjysma e parë kur është me rrjet hapur, gjysma është me rrjet mbyllur, domethënë korniza ato koshere që kanë bazë të palëvizshme nga që janë më të vjetra, nuk kanë në fund antivaro. Ndërsa gjysma tjetër e koshereve të cilat kanë bazament të lëvizshëm dhe janë të marra më vonë, domethënë se sa fillestarët janë gjitha me fund antivaro, ato të të drejtën vetëm një lehtësi më kanë ofruar, nuk shikojnë ndonjë gjë tjetër, domethënë ta ofrojnë fundet antivaro përveç se një ajrosje mirë, edhe sidomos ajrosje gjatë shtektimeve të bletëve, domethënë bletët transferohen me stres shumë të vogël termik, domethënë nuk nxehen shumë, se edhe nxehja në transporte shkakton probleme shumë të mëdha në bletë. Nxehja nuk është rastësi, nxehja është konsum mjalti, prodhimi i dioksidit të karbonit në sasira shumë të mëdha, dhe akoma dhe mbytjet e bletëve gjatë transportit ndodhin nga mbytje nga gazi normalisht, dhe jo nga nxehtësia. Dhe me të nxehtësia nuk është aq e lartë sa shkaktoi mbytjet e bletëve, po gazi karbonik që krijohet brenda koshere nga konsumi i madh i mjaltit, nga stresi që krijohet, ai është që mbyt bletët, dhe në përgjithësi është më i rëndë se ajri të zbresh në fund kosheres, dhe nga fundi antivaroa i jepet mundësia, domethënë, të largohet nga kosheria dhe mos kemi probleme. Dhe bleta shtekton, sidomos kur bën udhëtime shumë të gjata, 300-250 km dhe jo në të gjitha rrugët autostrada, kështu që aty vetëm e shikoj si një ndim të madhe për bletarin. Nuk kam vënë re ndonjë gjë të ndryshme, domethënë bëhen paka shumë të njëjta gjëra, qoftë në bletët me fund antivaro, qoftë në bletët me dysheme të mbyllur. Nuk shpen në një krasim të matë në qofë në luftën kundër varatozës, qofë në ndajse mundjeve tjera. Nuk mund të them se nesër në mëgjes do preferoje të kisha gjitha me fund të antivaroa. Nuk kam parë në një jërë zakon konshme në një ndryshim shumë të matë. Më. Ja. Dirit, tash këta, kam dëgju se shumë vetë që i kajnë bletet antivaroa, gjadimit ja hjekin atë metalitet, ose dikush ka se e ban nga gjami, dikush nga plastika, si kanë kushet antivaro e largojnë. Qa më nimi i kje për ta? Po, unë s'kam fare, asë gjam asë lamarin, do me tënë, ato që janë antivaro, janë antivaro, do me tënë, janë të hapur a dimur bearë. Dhe unë e hjekate, kërit? Po, s'kam fare, do me tënë, se nga që shemet antivaro, po të si kam pyar, vetë nuk i kam fare asë gjë. Bleta kur është ngjeshur siç thash më lart, domethënë mblidhet atje poshtë kornizat e fundit dhe nuk lejon deportimin fare të ftohtit nga poshtë. Biles ka një aerosje shumë të mirë nga një aerosje shumë të mirë të gazrave që shlirohen nga konsumi i mjaltit në dimër. Po nuk i mbyll, jo nuk i mbyll fare. Nuk i mbyll. Vetëm nëse janë bletë shumë të vogla me të cilat nuk merrem në përgjithësi në vjeshtë, mbaroj me bletë shumë të vogla për dimërin, domethënë nuk
nuk rritë të riskoj, të mere me blet me 2, me 3 korniza. I bashkoj me blet më të mëdha dhe nuk ka në asnjë lloj problemi. Si të hapur, si të mbyllur, është matur që diferenca e temperaturës me funda ndivaroa dhe pa funda ndivaroa është rreth gjysmë gradi. Dhe me thënë, aty ku mbarojnë kornizat, të cilat si që varen, aty ku përfundojnë kornizat poshtë, janë vendosur termometra dhe vetëm gjysmë gradi diferencë ka fundi ndivaroa me fundin statik, do me thënë, pa funda ndivaroa. Ka gjithë diferencë, së është me madhe. Pyetja tjetër vjen nga Omeri, thuat që bën shumë shtektime. Si mendon, a është smundja aty ku shkon? A je rrezikuar për smundje? Po sigurisht, sigurisht që rrezikon, për arsye se asnjë nuk e di se kë ke pranë. Përpijesh të kesh sa më larg, domethënë kolegun tënd, jo vetëm për mos u sëmurur, po që të shfrytëzohet sa më shumë kullota. Gjithë kullota kanë një kapacitet të caktuar. Në qoftë se një kullot ka një mbingarkesë me blet, ato blet të ndajnë të njëjtën sasi mjalti, të njëjtën sasi poleni me njëra tjetrën. Kështu që rendimenti për çdo blet normalisht bie. Prandaj dhe cilësova që nuk mund të ketë përparqe me më shumë se 150 blet të mbledhura bashkë. Qoftë edhe për rendimentin e mjaltit, po edhe për polenin. Këtu kemi kullota që jemi njëri mbi tjetrin, do të thënë ka kullota të bredit ose kullota të pishës që pyjet janë të caktuara ku janë ato kullota dhe vendet ku i vendosim janë rrugë malore. Edhe i shikon, ndalon, mbaron njëri parke dhe i fillon tjetri, Omeri dyta ti, do më thënë se ka jetuar këtu. Mbaron njëri parke dhe i fillon parku tjetër, mbaron njëri parke, aty nga që janë dhe kullota të cilat janë kullota mënje dhe bleta nuk rigenerohet, aty nga që gjithë varatosa gjendet në kurisë bletve dhe nga çdo blet ku gjendet përpije, do me thënë të shkojnë të infektoj zgjoje që mund të rinovohet, që mund të riprodohet, fillon një shpëndarje masive varatosa, do me thënë dhe mund të ikësh me nga arkesa shumë të mëdha, po nga që janë kullota relativisë shkurtra, nuk qëndrojnë për një kohë të gjatë, dhe bletët ndërpresin plotësisht pjellin aty, na jepin mundësia me të dalë nga ato kullota, do me thënë të bëjmë një terapi dhe bletët pastrojnë. Dhe në këtë mënyrë, do me thënë, vetëm për varatozën është problemi, tani se mundet të tjera mund të marrë gjithë ndej, edhe pa patur të tjera afër, edhe nga pa kujdesit tona, do me thënë mund të kemi shpëndarje të sëmundjes qoftë edhe nga një bletë në një park me 200 bletë, me 300 bletë, qoftë e nuk kemi syrin që të konstatojmë një sëmundje që në stadet e para dhe të marrim masat me njerë, dhe më thëmë. Kështu që sigurisht që ku ka dyndje të madhe të mëdha pletësh, reziku për infekcion është me i ma. Është s'ka gjë më të logjikshme se kjo, dhe më. Pyetja rrallës vjen nga Nusmiri, a dimron njëjt si ato me antivaru, si ato me fund të mbyllur? A dimëroj njësoj? Po dhe njëjtë, që fa ka ndryshim? Për mua nuk ka asnjë lloj ndryshimi. Për mua nuk ka asnjë lloj ndryshimi, biles unë në dimër dyert e bletëve nuk i mbyll si shikojnë në shumë dhe që lënë vetëm një birë për të hyrë një bletë, për të dalë një bletë, nga që bletët pak a shumë janë të ndara parqit, janë të ndara si pas fuqisë bletëve. Bletë me popullësira të njëjta, nuk tentojnë të ngrabisin njëra tjetrën, edhe i lë dyert shumë të hapura përpara, do të them, ja heq fare portat dhe i lë pothuajse 10-15 cm të gjata dhe 2 cm që është dera e korsetit, që lë të hapur dhe aty qarkullon ajri shumë kollaj dhe është njësoj si të ketë funda ndivaroa normalisht. Shohim a kena pyetje nga Facebooki, këto kanë përfunduar. Haziz Morati, përshëndetje, ju lutem një pyetje.
A mund të ndihmojmë një bletë me katë që t'i fusim një konisë me pjellet të mbyllur që të rrisim numrin e bletëve? Ju faleminderit. Po, sigurisht që mund të bësh. Asgjë të pengon që të bësh. Nërsa Çabani, përshëndetje, me që thuhet që bleta ka nevojë për kripra, a guxojmë të hedhim një sasi të vogël kripe në shërbet? Kur bëhet fjalë për kripra, flasim për kripra minerale dhe për metale dhe për jo për kripën e detit që përdorin njerëzit, se po të ishte kështu dhe ne që kemi bletë të afër detit në shumë raste, nuk do t'i vendosim ujë, të do të lënim bletë të shkonin te deti e të pinin ujë. Tjetër kripa kripa që përdorim ne në qiell dhe tjetër kripa minerale. Me kripat minerale jende metale të ndryshme që ka poleni që ka nuk e rekomandoj, nuk e përdor dhe e kam dëgjuar, po si kam kushtuar asnjë rëndësi, domethënë nuk besoj se është diçka e cila i afron diçka bletës. Ferit Ruka ja ka kërku fjallën. Fredi, më pali. Fredi Urna. Përshëndetje, Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, Fredi, kamerën si jeni? Më fal, po nuk mundem me hap. Më fal shumë. Herëve tjera të lutem ta kesh. Në rregull, patjetër, në rregull. Po ta i pyetje, kam një blet me 23 rrugë miz, po ka shumë vap edhe rrin jasht. Si mëson Sokrata t'i vendosi njëri stil mes katit parë dhe dytë, a thuj baj në i dam ose, në i kri, ose i kryoj në i sulm? Shiko, mirë është do më thonë. Sepse, më falë, dhe jasht shumë, do më thonë. Mund t'i hapësh pak tavanin lartë, do me thënë rreth 2 mm që të marrë ajër nga lartë, se në të cia mase blokohet brëna në koshere dhe ajo detyrohet të dali për jashtë. Airosi, do me thënë, edhe dyën hapur, se shikoj shumë bledë, do me thënë, i shikojnë bledët edhe punojnë si lumë dhe ka një hyrje shumë të vogël. Hyrje në dyët i hapësh plotësisht asaj bledë, s'ka nevojë, do me thënë, për asnjë mbrojtje nga dera. Edhe të ketë pak airosje nga anë e sipërme, do me thënë qarkulloj ajri, qarkulloj nga hyrja me tavanin, të ketë një qarkullim normal të ajrit. Edhe ditën kur është zeta? Po, ditën dhe natën. Edhe normale që të ketë një hije minimale, do me thënë nuk e din që se mund sa juet një hije bletës me fjera, nuk e di se me se, nuk e din që se është në je, po së është në je. Mos i bje djeli drejt për drejt pak të orë të nëzeta dhe ditës. Fredi, të falenderoj. Iftoj edhe tjerë të marrë një pjesë, që ose dikush ka dëshirë me pyetje. Të dashur bletar, edhe fimësimi online për bletari ju ofrua fundi. Ju falenderoj gjithë që ishit prezent sante, si në zëmë po ashtu dhe në Facebook. Dhe morët pjesë me pyetjet e juja. Sokrat, të falenderoj shumë që ishe sa në ligjërues të kësimet online për bletari të organizuar nga ne, Bletaria Ulqin. Jemi vetëdijshëm që kështë sakrifiku shumë që të në përgjigje ftesës sonë, por pa hek pa kesh hundësht bashkëmirë. Sokrat, faleminderit. Faleminderit shumë dhe unë. Faleminderit dhe për ata që në ndoqin. Edhe të shpresoj që diçka përfituam. Shumë faleminderit.